Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, unë jam Endri Xhafo, mirë se vini në program. Të martën që kaloi, profesor Pascal Milo ishte ministri i punëve të jashtme dhe pedagog pranë Universitetit Mesjetar të Shqipërisë, njëkohësisht dhe kryetari i Partisë Demokracia Sociale, publikoi këtë libër shumë të mirë. Është një libër për marrëdhëniet diplomatike mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës që na vjen edhe në kuadër të 100 vjetorit të vendosjes, më fal, të këtyre marrëdhënieve mes dy vendeve. Libri bën një analizë diplomatike, nuk është shterues, as profesor Pascal Milo nuk e ka ambicien për të bërë një libër shterues, madje diku në libër thotë historia e marrëdhënieve diplomatike mes këtyre dy vendeve nuk mund të mbyllet me një libër apo me disa. Por libri është një libër i mirë, ka vetëm një kapitull në fakt, duhet thënë, për historinë e marrëdhënieve aktuale ose të post diktaturës, pra me rivendosjen e tyre më 15 mars 91-shit dhe më mbrapa. Dhe ka analizuar në një kapitull, ndoshta unë do doja personalisht kishte më shumë, megjithatë ne do të kemi mundësi ta diskutojmë këtu me Pascal Milo, cilin e kemi pranishëm studio. Profesor i nderuar, mirë se erdhët. Faleminderit që kemi në studio. Faleminderit. Ndërkohë përballë i kam vënë një ish ambasador të Shqipërisë në Kombet e Bashkuara dhe për pak kohë dhe në Shtetet e Bashkuara, pra në Washington, që është Agim Nesho. I nderuar, mirë se erdhët. Ndërkohë kujtoj që jeni, nëse profesor Milo është kryetari i Partisë Demokracia Sociale, ju jeni nën kryetar i Partisë së Lirisë. Të dyja janë subjekte zgjedhore në zgjedhjet e 14 majit. Do të na bashkohet pak më vonë Yleta Liçka, që është shkrimtar dhe ka qenë ambasador i Shqipërisë në Francë, kur të na bashkohet do ta kemi në studio dhe ndërkohë kemi Neritan Alibarin, analist politik, i cili është gjithashtu në studio me ne. Përshëndetje, mirë se. Historia e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane mund trajtohet në aspekte të ndryshme, në aspektin historik, akademik etj. Ne do trajtojmë aspektin e pasur politik, për nga dhe titulli i emisionit, zgjedhje 14 majit me kë është edhe Bashkuarët e Amerikës. Pse e bëj këtë pyetje dhe pse do t'i ngacmoj ose do të përpiqem ta kanalizoj diskutimin në këtë pikë? Sepse në fakt ne kemi pasur këto dy ditët e fundit, të muajin e fundit, dy intervista, një të ambasadores Yuri Kim për zërin e Amerikës dhe një intervistë Escobarit, Gabriel Escobar, zëvendës ndihmës sekretari i Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili flet për Shqipërinë, për zgjedhjet, për personat e dezinjuar non grata nga Shtetet e Bashkuara etj. Etj. Zoti Berisha ka komentuar të dyja këto intervista, kështu që do të flasim. Por përpara se të kalojmë tek diskutimi aktual, pra në këto zgjedhje ku dhe Partia Demokracia Sociale dhe Partia Lirisë janë subjekte zgjedhore dhe në këto zgjedhje me kë është Amerika, le ta prekim pak çështjen e marrëdhënieve diplomatike me profesor Milo, sepse un kam një pyetje shumë të drejtë për drejtë. Profesor, nga hulumtimi që ju i keni bërë arkivave, sepse ky libër është bërë me burime arkivore, çfarë ju rezulton? Që marrëdhëniet e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara janë marrëdhënie parimore, humanitare, në një farë mënyrë humanitare në sensin që okay, ky popull i vogël ta shpëtojmë nga kthetrat e fuqive të mëdha, të grisim traktatet e fsheta, të japim pavarësinë. Morale apo real politik? Edhe sensin moral deri diku e ka futur Nixoni, po nuk është se ishin dash morale në kohën e Nixonit marrëdhëniet me jashtë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, për kundrazi. Kështu që më thoni pak, duke mos folur për botën, po duke folur vetëm te ne, SBA, Shqipëri. Ju bëtë një numër pyetjesh të cilat pa dyshim që kërkojnë një analizë shumë të thelluar për të arritur në konkluzione. Ndërkohë, më falë, po, është na bashkuar Yleta Liçka, ambasador, për shëndetje, mirë se erdhët, kënaqësi t'ju kemi dhe juve në studio, unë e bëra prezantimin, jeni shkrimtar dhe ambasador i Shqipërisë në Francë për një periudhë të dyat vërteta ja. Të dyat vërteta ja. Okay. Okay. Atëre, profesor, fjala për ju. Po, në qoftë se do të hedhim një vështrim të shkurtër historik, pavarësisht se unë e di që juve nuk doni që të përqendrohemi te historia, se s'është ky thelbi i emisionit që profesor, juve mund të juve jeni lirë të përqendroheni ku të doni. Jo, po, unë me pak fjalë duhet të them që në marrëdhëniet e disa shteteve asnjëherë, në asnjë epokë, as edhe tani, nuk ka patur dhe nuk ka marrëdhënie që të mbështeten vetëm në parime morale duke përjashtuar interesat. Marrëdhënia midis shteteve në radhë të parë është marrëdhënie interesi. Dhe marrëdhënia midis shteteve në radhë të dytë është edhe bashkëpunim për të mirën e përbashkët që mund të rezultojë në rast se nuk administrohet në të keqet përbashkët. Pra, duhet ta shohim në kompleks marrëdhëniet e shteteve. Por nëse përqendrohemi në marrëdhëniet e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës historikisht, për shkak të pozicioneve padyshim të pakrahasueshme që kanë patur të dy vendet në periudha të caktuara historike,
Shtetet e Bashkuara të Amerikës e them me plot gojë, me plot drejt, me plot bindje, që kanë në marrëdhëniet me Shqipërinë, kanë parë më tepër aspektin moral, aspektin parimor, sepse Udro Wilsoni, kur shpalli 18 pikat e platformës tij në janar të vitit 1918, ai nuk kishte parasysh Shqipërinë, ai kishte parasysh botën, dhe donte të vendoste një sistem të ri ndërkombëtar që të garantonte paqen dhe sigurinë ndërkombëtare. E pranoi traktatin e Londrës të 1915 në fillim. Ai traktatin e Londrës nuk e pranoi se nuk ishte pjesë e saj, por ai bëri kompromise, goxha kompromise në konferencën e paqes të Parisit. E pranoi, nuk thashë firmosi. Profesor, nuk thashë firmosi, thashë pranoi. Po çka thënë firmosi, bindë kishte palë. Shkeli dhe disa nga parimet e tij për shkak të kompromiseve që u detyrua të bëj, sepse s'kishte çfarë të bënte. Se konjunkturat ishin të tilla që e detyruan të shkonte drejt kompromise, madje drejt kompromiseve të cilat dëmtonin në një moment caktuar edhe Shqipërinë. Por këto marrëdhënie morale, në aspektin moral, pra të karakterizuar nga një frym, se e kanë pasur her pas here këtë frymën ungjillore, morale, Shtetet e Bashkuara, ose të paktën Kissingeri të diplomacia vete e shpërfaq, apo jo gjithmonë, ajo i ka karakterizuar. Pyetja që un kam është, pse nga lanë edhe kur morën atë kartën bashkë me ky Roosevelti, Franklin Delano Roosevelti, me gjithë Stalinin dhe me gjithë Churchillin, dhe kur vizatuan hartën, neve nga lanë të pjesa e lindjes? Çka, ky është një proces i gjatë që zanafillën e vet e ka që në kohën e luftës, dhe ju flisni këtu për marrëveshjen e Jaltës. Në shkurt të vitit 1945, kur u konturua e gjithë harta politike e Evropës si rezultati i rezultateve të luftës së dytë botërore. Eksakt. Dhe aty u bë ndarja e sferave të influencës, që në fakt si projekt ishte bërë më përpara, se projektin e parë të ndarjes së Evropës e bëri Stalini me Churchillin tetor vitit 1944 në Kremlin. Dhe ky Roosevelti e mbështeti. Okay. Pra, ndarja reale është bërë që në tetor 44-s. Në shkurt të 45-s, përfundimisht, u bë që të ishte i pranishëm dhe Roosevelti, dhe të vendosishin bazat e sistemit të ri ndërkombëtar që u krijua pas lufte dhe që rezultoi me krijimin e Organizatës Kombeve të Bashkuara. Nga këndvështrimi dhe historianit, si u rezulton juve? U ka ardhur ndonjëherë keq ose kanë shprehur gjykundi keqardhje për faktin që nga 44-a e mbrapa, sepse amerikanët, për shkak të se qeveria komuniste nuk njohu traktatet e qeverisë së Zogut, pra nuk pati atë që ne quajmë siguri juridike sot me këto terma, pra nuk vazhdoi traktatet e tjera, ata i ndërprerën marrëdhëniet. Dhe shtetet perëndimore që patën marrëdhënie me Shqipërinë ishte Italia, ishte Franca, dhe vonë besoi dhe Greqia mbas diktaturës së Turqisë në 1958. Okej. Kështu që po. Kështu që Amerika dhe Britania e Madhe nuk patën marrëdhënie me Shqipërinë, derisa u vendosën në mars të 91-shit. Pyetja që kam është, diku dhe rezulton në një lloj keqardhje për mos vazhdimin e prezencës tyre diplomatike në Shqipëri gjatë tyre 50 vjetëve? Patjetër që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë të interesuar. 50, më pak se 50, se kanë, kemi thënë 50. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë të interesuar që të kenë prani diplomatike në Shqipëri. Ata nuk ikën me dëshirë në vitin 1946, por u detyruan të ikin për shkak të këtij trajtimit që u bë misionit diplomatik amerikan në Shqipëri, dhe për shkak të mos njohjes së traktateve që ju e përmendët vetë, që ishte baza juridike e zhvillimit të marrëdhënieve me 42 vendeve. Dhe jo vetëm kaq, por ishin dhe detyrimet të karakterit ndërkombëtar, sepse kishte edhe marrëveshje shumë palëshe, traktate shumë palëshe. Por, edhe pas vitit 1946, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë përpjekje për të rivendosur marrëdhënie diplomatike me Shqipërinë. Veçanërisht, këto përpjekje fillojnë nga vitin 1960-61, kur Shqipëria prishet me Bashkimin Sovjetik, dhe intensifikohen në vitet 70 dhe vitet 80. Në qoftë se, ka një paradoks, teleshikusit tuaj, sigurisht, këto janë detajet historisë dhe diplomacisë, nuk mund t'i din detajet, por në qoftë se që nga vitin 1949 është Enver Hoxha, regjimi komunist, deri në vitin 1958, pra për gati 9 vjetë, që kërkon
rivendosjen e marrëdhënieve diplomatike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe këtë reflektojnë dokumentat qoftë amerikane, qoftë shqiptare, që është e panjohur për opinionin publik, pas vitit 1960, përkundrazi ndrojnë rolet. Shqipëria refuzon dhe janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kërkojnë. Ndërkohë regjia me pak vonesë po na fut pamjet e prezantimit të librit tuaj, sepse ju kisha thënë që t'i fusin qysh në momentin e parë kur ju morët fjalën. Atëherë shojmë vetëm një sekond profesor, se kështu është, domethënë duhet që t'u jap dhe t'u them në çdo moment, ky është momenti i prezantimit të librit tuaj ku ne vum re, edhe unë që isha atje pranë, ishte një pranë shumë të madhe që nga ministrat jashtëm, pothuajse të gjithë ministrat e jashtëm, Besnik Mustafaj, Arta Dade, Ditmir Bushati, kush ishte tjetër, kryetari i Kuvendit Skënder Gjinushi, ish presidenti Mojsiu, ambasador Sloveni. A Sloveni, Ylleta Liçka ishte që ma kapi syrin. Ambasador shqiptar që kanë shërbyer. E të tjerë, ministri jashtëm Edmonda Gjinasto, domethënë plot njerëz që ishin të pranishëm në këtë libër, ja ku i kemi edhe profesor Ylleta Liçkën. Edhe ja dhe Gjinushi, kryetar i Akademisë së Shkencave. Kujtoj me Gjinushin, ju keni qenë edhe me Plum Gjufin dhe Ana Lalajin në një debat për shkrimin e historisë të Shqipërisë, proces që është duke zhvilluar Akademia e Shkencave. Ja dhe kjo. Okej, okay, mirë. Atëherë për punën e pamjeve, se kisha me marak që ti jepnim. Rikthehemi tek kjo ky moment historik që po flisnit. Pra, për teleshikuesit tuaj dua të them që shpeshherë dhe unë përpiqem në këtë libër të dëshmoj që trajtimi i historisë së marrëdhënieve shqiptaro-amerikane nuk është bardh e zi. Okay. Dhe bukuria e të shkruarit historisë dhe zbardhjes së dokumentacionit diplomatik është e tillë që t'jep kënaqësi sepse i dëshmon, sepse politika, marrëdhënie, diplomacia kanë qenë dinamike. Edhe atëherë kur mendoj se ato kanë qenë të ngurtësuara, kanë qenë në pole të ndryshme armiqësore, jo edhe atëre kur në vitin 1949 Enver Hoxha mori për sipër të riniste përpjekjet për vendosjen e marrëdhënies diplomatike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A e dini që ishte shumë sekret mënyra si e bëri? Si e bëri? E pse e bëri? Si e bëri? I tha Stalini bëje. A i tha Stalini bëje? Po, dhe a i nuk e tha askujt, e mbajti sekret, edhe erdhi në Shqipëri, e rinisi procesin, po pa i thën askujt që ma tha Stalini. Dhe unë e kam gjetur këtë në proces verbalin e bisedimeve të Enver Hoxhës me Stalinin, e lën kjo porosie Stalinin në një qoshe atje e harruar, sepse politikisht nuk i interesonte në atë kohë në kulmin e luftës së thotë Enver Hoxhës që të thoshë që më tha Stalinin që shko bëj përpjekje të rivendosësh marrëdhënie diplomatike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Stalini shikonte gjërat më gjëra, më thënë, dhe i tha, bë, ky është frizoi aq sa duhej për synimet e veta dhe bëri përpjekje dhe bëri, por amerikanët... Po me kë kontaktoi? Po, vajti Bear Shtylla, ambasadori i Shqipërisë në, jo, në Paris, po? U dërgua në New York, se ishte në një komision ndërkombëtar për Ballkanin që diskutojnë atko, dhe u porosit që të shkonte të takonte përfaqësuesin amerikan në OKB, ambasadorin, të takonte edhe në departament të shtetit, dhe i bëri, janë bërë tre takime, në New York, kanë ardhur dhe nga të mërë të mëndi departamenti shtetit, kanë takuar Bear Shtyllën në New York, kanë biseduar me të, kanë paraqitur pikpamjet. Bear Shtylla u ka paraqitur pozicionin e qeverisë shqiptare që ishte një pozicion liberal, që pranon të diskutoheshin traktatet, sepse donin marveshjen, donin të arinin vendosjen e marrëdhënieve diplomatike. Mirë po që ndodhi, Amerikanët në të kohë nuk ishin të interesuar që të vendosin marrëdhënie diplomatike, sepse ata kishin vendosur me britanikët që në tetor të vitit 1949 kishin vendosur që të godasim shprehimisht dokumenti thotë kështu, të godasim sistemin sovjetik në hallkën e tij më të dobët që është Shqipëria. Dhe pikërisht në këtë kohë fillojnë përpjekjet për rrëzimin e regjimit komunist në Shqipëri përmes dërgimit të forcave të armatosur të organizuar të shërbimit. Mund ta bëni këtë duke pasur profesin diplomatik në Shqipëri? Jo, se do të bini në kundërshtim, pasë nga njëra anë
pranojnë të vendosin marrëdhënie diplomatike, nga ana tjetër kryejnë disa veprime të cilat nuk janë në përputhje me të drejtën ndërkombëtare dhe me normat. Domethënë ne ishim në një farë Kuba, me cilës kishe marrëdhënie, embargo plus tentativa për të mbysë tregun. Shqipëria u përzgjodh në atë kohë si një vend ku do ushtrohej ai model i përmbysjes me dhunë të regjimit komunist, kemi, si halka me e dobet. Kur kemi pasur gjatë këtyre viteve marrëdhënie të tjera ose kontakte me të tjera, sepse në ato vite mbaj mend që gjithmonë kush dilte jashtë shteti, dhe juve nëse e dini këtë, të gjithë dim, ishin porositeshin kujdes me të huajt, sidomos me amerikanët, qofse kur merrnin pjesë zakonisht në kongrese apo në konferenca, për aq pak sa merrnin, ku ishte kjo është vonë. Çiko, Shqipëria tentoi edhe në vitin 1955 përmes Francës që të rivendosë marrëdhënie diplomatike. Edhe në vitin 1956, edhe në vitin 1958, kur u detyrua një aeroplan amerikan ushtarak që u aterua në Rinas, dhe që shërbeu si pretekst që për të vendosur marrëdhënie, për të shkëmbyer nota. Dhe deri këtu, po duke qenë se amerikanët deri në kohë ishin vendosur për të mos vendosur marrëdhënie diplomatike, nuk i dan përgjigje. Atëre ndryshojnë rolet, ndryshojnë pozicionin Shqipëris, si që thash, pas prishjes marrëdhënieve me Sovjetikët, Shqipëria mori një rol tjetër, shumë më të madh strategjik në sytë e perëndimit, sepse u largua baza në ndecën sovjetike nga Pasha Limani i Vlorës. Më pas doli nga traktati i Varshavës. Doli nga traktati i Varshavës, mori rol tjetër, dhe amerikanët ishin shumë të interesuar që ta afronin Shqipërinë. Mirë po, pse nuk e afruan në vitin 1961-62? U bën shumë tentativa në atë kohë. Ka shumë bisedime diplomatike. Është biseduar dhe diskutuar në NATO. Vetë presidenti John Kennedy ka biseduar me Tito në atë kohë, e me shumë lider të tjerë për fatin e Shqipërisë. Derisa, më në fund, vendosëm, si pas shprekjes që unë e citoj dhe në libër, të Dean Raskut, sekretarit amerikan të shtetit, asaj kohë, i cili tha, lëreni çorbën të zjej nga dalë. Ndërkohë një detaj, kjo është legata para amerikane, si foto, që ta kuptoj teleshikuesi çfarë foto kemi vënë. Foto e legatës para amerikane, ndjes. Dhe unë në analizën time e kam shpjeguar qëndrimin e amerikan të asaj kohe, që asi e afroi shumë Enver Hoxhën, asi dha mundësi, sepse Enver Hoxha pse donte ka shumë marrëdhënie në Amerikën? Për çfarë? I donte një lloj përse? Përse donte? Bëri dhe një politik. Shiko, në vitet 70-75 ambasador ka qenë akti final i Helsinkit? Po. Po, 75. Akti final i Helsinkit në fakt ishte një nevojë e Brezhnevit që amerikanët të pranonin status quo-n e Europës lindore, pra me vendosjen e termit mos ndryshimi i me dhun i kufive, por amerikanët me anën e tyre, pra të gjitha palët dolën të kënaqur me futjen e dimensionit njerëzor të drejtave të njeriut të tjerë tjera, u krijua konferenca nga akti final i Helsinkit, konferenca për siguri dhe bashkëpunim në Europë, që ishte pararendse e OSBE-s. Pra KSBE-ja ishte pararendse e OSBE-s. Neve as në këtë moment nuk morëm pjesë në KSBE dhe në aktin final i Helsinkit, ishin vetëm që nuk morëm pjesë. Tani pyetja që më lind është, nëse Bashkimi Sovjetik në ato vite kishte nevojën dhe pastaj hyri dhe në marrëdhënie drejt për drejta Brezhnevi, Nixoni e të tjerë ose Gorbaçovi me Reagani, kishin nevojë të shtendosnin marrëdhënie, të bënin detantën që vjen nga frëngjishtja detant, shtendosje etj. Enver Hoxha pse i donte deri von marrëdhëniet me Amerikën? Për legjitimim të pushtetit të tij, që të mos ta hidhin me forcë nga pushteti. Se në fillim tha Tito, tani kuriozitetin është pse i deshte deri von, se ju po më thoni që vazhdoi deri von. Tentativa Enver Hoxhës për vendosjen e marrëdhënies me Amerikën. Në vitin 1958 thash. Te 58-ën, po. Pas 1958. Po 58-ën kishte vdekur Stalin apo jo? Stalin kishte 1953-in. Po, kështu që nuk ishte puna e Stalinit tu se mbante Stalini, po ai shikonte konjunkturën. Dhe ai donte patjetër që të shikonte edhe interesat e tij, interesat shtetërore. Pra Enver Hoxha donte të kishte marrëdhënie me Shqipërinë. Më fal, ai donte edhe në vitin 1960-ën, ai tentoi në 9 janar të vitit 1962 në gazetën Zëri i Popullit në kryeartikull ka dalë një me të zeza, me gërma të zeza, ka dalë një kryeartikull për politikën e jashtme. Zakonisht politika e jashtme trajtohet në faqen e katërt. Por kur dilte në faqen e parë, ishte një lajm i jashtëzakonshëm dhe mesazh shumë i madh. Dhe ai mesazh në atë ditë i drejtoi Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe botës perëndimore që ne jemi gati të vendosim marrëdhënie diplomatike mbi bazën e parimit të bashkëngstensës e bla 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 bla. Atëherë, edhe mesazh u kap në Washington ky mesazh. Kam një pyetje për të gjithë, që ta hapim dhe pak bisedën. Nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vendosur ose më saktë kanë refuzuar dhe madje kanë nxjerr frazën lëreni çorbën të zihej ngadalë. Vendosëm që të mos ta
mos vendosin marrëdhënie me Shqipërinë. Ose të mos ulen paktën, se po të uleshin bazat e negocionit, njërin e traktatëve, ku din gjithë detajet. E bën vonë këtë gjë. Kur e bën? E bën 1973-shin. Filluan zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, Kenneth, që nuk më kujtohet ashi emri, bëri deklaratë zyrtare shumë të qartë. Ai që është ekuivalenti i Escobarit sot. Po. Bëri një deklaratë shumë të qartë duke drejtuar qeverisë shqiptare që ne jemi gati të rivendosim marrëdhënien diplomatike me Shqipërinë. Po pse s'deshte në momentin e 73? Pikërisht kishin ndryshuar raportet, Enver Hoxha nuk donte, kishte marrë një pozicion ekstrem në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Po pse edhe Kina u bashkua? Edhe Kina u takua me Macedoninë. Po u prish më keq, u ekstremizua qëndrimi Enver Hoxhës pasi Kina u afrua me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ki parasysh vetëm letër. Ajo është tip xhelozie? Jo, është shumë më tepër se xhelozie, më fal. Jo. Kur Chuen Lai, kryeministri kinez, thiri... Më falë, në 73-shin, ishte Enveri i sakt se kishte filluar të lëqiste. A ka pësuar një goditje zëmre në 72-73-shin, por në gusht të vitit 1972, në dy gusht më duket, a e ka dërguar një letër shumë të ashpër që kundrështon vizitën e Nixon në Kinë. Se ne do t'i shohim gjërat e lidhura edhe jo vetëm me rrethanat, po dhe me gjendjen e besoj unë, mendimi im, edhe me gjendjen e Enver Hoxhës. 76-ta na i futi diktaturën e proletariatit në kushtetutë. 76-ta apo 78-ta, kur ishte kushtetuta, është më duket 76-ta. Pra, futi në kushtetutë, se kam lidhur vetë 76-ta dhe e kam fiksuar kushtetuta. Edhe u quhet Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë. Ku në kushtetutë kishte të vendosur shtetin ateizmi, kishte të vendosur diktaturën e proletariatit. Enver Hoxha kishte rrshkitur në ato vite. Tani këto janë problemet e politikës brendshme dhe nuk besoj se do argëjmë kohën për të trajtuar natyrën e regjimit, politikat e tij të brendshme. Mendoj që në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë të qarta qëndrimet e tij, të cilat nga viti 1970-80 derisa mbylli syt, ai refuzoi në mënyrë kategorike lidhjen e marrëdhënieve diplomatike me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkimin Sovjetik. Atëre, pyetja që kam për të gjithë të pranishmit edhe me njohjen e marrëdhënieve diplomatike, me ushtrimin e tyre në funksion. E para një pyetje, kur je ambasador në Amerikë, sa të ndihmon të njohësh marrëdhënie diplomatike mes dy vendeve? Apo nuk është se të ndihmon shumë, të ndihmon apo s'ndihmon? Jo. Njohja në aspektin historik. Kissinger i thot një gjë që nuk mund të jetë një diplomat i shkëlqyer nëse nuk është një historian i mirë. Okay. Edhe kjo vjen për ta përgëzuar ministrin Milo. Ju keni qenë ambasadori ministrit? Po. Okay. Edhe kam bashkëpunuar shumë mirë. Ka qenë njeri i zoti. Ndoshta ne me të bashkëpunuarit më mirë, me Fatos Naman apo me Pascal Milon? Unë personalisht vija nga Nano, se isha këshiltari politik i tij, por gjeta një njeri të pjekur që mund të bashkëbisedoja, një njeri që ndoshta nuk kishte... E nga të mova, po s'ka... Shumë mirë, a më lëmë më dhe një të përgjigjën. Mirë bërë i të angacmoj, ti të angacmoj dhe unë e një qikë dhe të përforcoj e të që tha. Ke angacmoj. Dhe jo, të ambaroj, unë është. Po, që që është rastet kur diplomacia shqiptare ka fituar, edhe nga urtësia, edhe nga profesionalizmë. Po, atere, më lërë të bëjpyten për këtë, sepse jo më kote angacmoj e profesorin dhe nuk të pikë. Ajo që duhet kuptoj është, analan amerikanët vetëm, duke pasur parasysh gjithë kërkesat të përsëritura të Enver Hoxhës, deri momentin kur Enver Hoxha ishte më i thjellët për gjykuar dhe pastaj u bë paranojake dhe sepse mbas viteve 70 fillojnë edhe gjithë spastrimet që ndodhen në parti. Kështu që ne do ta marrim të lidhur politikën e jashtme dhe me gjendjen e diktatorit shëndetësore. Por deri në ato, vite me gjithë ato përpjekje për rivendosjen e marrëdhënieve dhe refuzimin amerikan, si duhet ta marrim refuzimin amerikan? Kjo është pyetja. Unë duhet të shpjegoj që nga fillimi e tha profesor Pascali, do më thënë që ndarja e botës në zonat e influences, kam përshtypjen që diskutimi pari tyre është bërë në Teheran, gjatë një darke që nuk flinte do të Churchilli bashkë me Stalinin, mori një letër edhe tha që Polonia 90%, e nisi me Greqin. E tetori 24, sa jo. Kjo, ndarja në letër, me përqinje. Është e vërtet që ka filluar diskutimin në konferencën e Teheranit. E Teheranit, jo, në kujtimet e Winston Churchill, e thot që ne nisëm një diskutim. Unë i kërkova Greqin, që nuk e përfundua, a i kërkoj me të njëjtën përqindje Polonin, dhe vazhdojnë. Duhet të them një gjë që kjo ndarje, në atë kohë, edhe eksistenca e luftës fëtot, kishte një kuptim që superfuqit
kërkonin që edhe të bënin ndryshimet, por edhe të respektonin rregullat bazës që mos të disbalancoj sistemi. Kam parasysh tu shkrimin e Shais Sulzberger, pronari të New York Times-et, i cili autua njifte mirë të gjithë personalitetet e kohës dhe tjera, dhe kur vete në Jugoslavin, në fillim, takon shefin e shtabit përgjithshëm, Popovicin, dhe i bënd të njëtë mpyetje që ju drejtuat Ministrit Milo. I tha, pse Jugoslavia është lënë 50% dhe nuk është prekur? Tha, ishte një diskutim nga Perëndimi dhe nga Lindja që Jugoslavia do lije 50% me diçka. Që në qofë se Jugoslavia kalonte nga Perëndimi, Shqipëria, që pandaj nuk përmendet Shqipëria, do të kalonte nga Lindja. Do me thënë ishte e baras larguar e Jugoslavis, si pas shpegimit të Sulzberger, që thot me antarin e Biros Politika dhe shefin e shtabit përgjishëm të ushtrisë Jugoslave. Dhe Tito e dinte këtë gjë. Dhe kjo u respektua deri më vonë, duke ditur që kishte një ndarje të tyre. Pandaj, unë mendoj, eci më vonë. Nuk është histori. Atëre, pyetja juaj dytë që ta shpegoj, se para ishte të falenderojmë profesorin për librin e tij. E dyta ishte që a kanë kërkuar në njerë Amerikanë? Po, e ka bërë. Gjatë kohës që unë kam shërbyer në New York, vetë prezidenti Amerikanë George Bush ka kërkuar falje që kemi lënë. Jo vetëm Shqipërinë, por gjithë vëndet e Europës lindore, në një diktatur me ndarjen dhe pranimin e ndarjen zonave të influencës. E ka bërë... Kjo është e për kërkim djese, okej. Po kjo është sepse ka lënë me vëdije, nuk mund të... Politika e madhe, në kohën e luftës ftohtë, ka patur shumë ndryshime. Do më thënë, ato fazat e politikës amerikane, se sa realiste ishte pragmatiste, apo kishte, kemi në të kohë atë... Atere, ju më thatë, inderuar me faltin në presë, ju më thatë një fakt, ka kërkuar ndjes që i lanë. Unë kërkoj nga ju një analizë nëse mund të më thoni, se ju një dhe shtetas amerikanë, ju nuk të keni sikletin për të i thënë gjërat si që në pikës në thelësit shpirit, se ju mbronë kushtetutë amerikane. Ideja është, përse ata që pranuan të njojnë realitetin në Europë lindore për mes aktit final të Helsinkit, të pranuan të njojnë gjendjen faktike të zonave të influences në 75-ën, dhe filluan pastaj në mënyrë tjetër për ta luftuar regjimin, ne nuk në njohën, neve refuzuan në njohën dhe në thanë qorba le të gatuhet nga dalë. Pra me gjithë kërkesat e përsëritura nga ana e Shqipërisë për vendosje të marrëdhënieve diplomatike me Shtetet Bashkuara të Amerikës, Amerika nuk na e... Ja, shpreu, nuk ka patur kërkesat vazhdojshme nga Shqipëria. Më falë edhe njërë të mos i ngatrojmë gjërat. Në vitet duke filluar pas viteve 60, 70, 80, Amerika kërkonte dhe Enver Hoxha refuzonte. Të jemi të qartë. Po pse në fillim nuk në refuzuan? Sepse ka ndryshuar konjunktura ndërkomtare. Sepse në fillim të... A, do me thënderi në momentin e aktit final që zingit ata, ose më për para, ata synonin që ta rëzoni regjime për mes akteve të diversantëve. Diversionit, oke, e kuptova. Në momentin kër ata pranuan a realitetin politik në Europën lindore, ata thamë po të njojmë dhe juve, për në këtë momentin në Europën nuk donte. E qartë, e kuptova. Duhet kuptoj një gjë, ndryshimi në vitin 1961, shkëputja e Shqipëris nga bashkimi sovjetik e vuri Shqipëri në një pozit shumë të favorshme në raport me Perëndimin dhe e bëri dhe nga pakti i Varshavës një shtetën. Po, dhe pasë saj nga traktati i Varshavës. Kështu që Shqipëris filluan të vijin në oferta nga Perëndimi. Po, për Enveroxha ishte lëqitur në atë kohë. Ishte shumë i, do të thotë që kishte frikë të bënd të këtë ndryshim të madhë. Nuk u bëti to Enver Hoxha, nuk arriti to, nuk e kapi. Unë mendoj që për shkak të situatës gjeopolitike që ishte deri në fund të viteve 50, Shqipëria nuk ishte pikën e rëndësishme për Perëndimin dhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës, se mjafton të ulejnë bisedime me Bashkimin Sovjetik dhe gjithë gjërat zgjidheshin. Në vitin 1961 ndodhi një fenomen shumë i veçantë, që Shqipëria përzë të vetmen bazu ushtarake të traktatit Varshavës në Mezdhe. Në Mezdhe, e vërtet. Sepse unë kam takuar para shumë vjetës një senator amerikan i cili në vitin 67 ka qenë kapiteni ushtrisë amerikane në Napoli, në bazë dhe Napoli, dhe im ka thënë, kur pastaj, në bazë 60-ës që për herë të parë
Bashkimi Sovjetik dhe Traktati i Varshavës nuk kishin në mesdhe asnjë bazë ushtarake detare dhe në 1967-68 Shqipëria deklaron daljen nga Traktati i Varshavës dhe ai senatori më ka thënë që për ne kjo ishte një lajm i jashtëzakonshëm në fushën e sigurisë. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbas kësaj kërkojnë që duke ju afruar Shqipërisë, mos krijonin kushte që Shqipëria të detyrohet të kthehet te kampi socialist që vinte prap baza, sepse ne kemi lexuar edhe këtë biografia e Rushovit, thotë një popull nga 1 milion banor që nxirr te nja 2 divizione ushtarake. Pra, edhe në vlerë ushtarake s'kishte fare asnjë rëndësi. Rëndësi kishte baza. Që llaftariste Italinë dhe gjithçka. Da kontrolli ja i ngushtit, po kontrolli i Francës, jo Adriatikun, me zë, s'kishte më. Nuk kishte më. Ne përzum bazën në 73-shin në gjyq që vuan bazën e parë. Ne përzum bazën u morëm dhe 49-cën. Po, Bele Krushovi mendonte më fal. Dhe çfarë ndodh? Po. Pastaj që dhe ne e dim besoj që gjithë perëndimi ja kishte lënë Francës për hir të një simpatie që Enver Hoxha kishte për De Gaulle-in. Kishte studiuar në Francë, që Franca gjithmonë ishte një lloj interlokutori mendis që diskutonte nevojat e Shqipërisë me Perëndimin. Dhe ishte pikërisht kjo nevoja për ta mbajtur Shqipërinë aty, mundësisht të vinte Shqipëria nga Perëndimi, po nuk mund vinte. Po të paktën të mos rikthehej në pavarësisht, për së dyti. Pavarësisht se Shqipëria denoncoi Traktatin e Varshavës në 68-ën dhe u largua. Deri sa është përbër Traktati i Varshavës, ka qenë një vend bosh aty i karike bosh dhe Shqipëria e shkruitur, pra, që do të thoshte që Shqipëria nuk ishte shans të lëviste. E qartë. Së treti, po, ishin ndar. Po, pra, ishin zonat e influencës, pra e vetmja konjunkturë që pranoi ishte Shqipëria të rinte aty kush. Okay. Dhe së treti, Enver Hoxha, me atë, si thuash, mitomaninë dhe atë filloi frikën që kishte nga armiqt, filloi dhe izoloi, u mbyll, slapik drite, asnjë dritare, sa u përzun edhe ekipet e futbollit, ikën, u tërhoqën ekipet e futbollit, që të mos kishte asnjë lloj kontakti me Perëndimin. Në këtë moment si prish puna askush. Po, do të prish atë jemi me atë, le të zihej vet Kazani. Edhe Koren e Veriut ta kishin në, po ata bën në armë komune dhe prandaj në 53-shin. Edhe në 53-shin, me ardhjën e me vdekjen e Stalinit dhe ardhjën e Krushovit, pati një moment shumë të rëndësishëm në zhvillimin lindor të vendeve. Sepse Krushovi kërkoi kokat e gjithë sekretarëve të parë të republikave ja, po, në 53-shin. Vizitoi shtetet e bashkuara Kongresi 20. Mos kujtojmë që lidhja e Shqipërisë me Kinën edhe dalja nga lindja e nga Traktati i Varshavës ishte produkt për të mbrojtur kokën e tij. Enveri ishte, domethënë, që e pasi alternativë. Po e kishin caktuar alternativë tjetër. Arsye kryesore, sepse është ajo që thuaj ti, jo vetëm nga sëmundja, po dhe nga interesat, edhe kur flasim sot për ta konkretizuar se sa na iku shumë ajo, jo, nuk ka iku se kjo është më e bukra. Frika që kemi ne nga liderët pa kontrolluar që janë protagonistë aventurierë në politikë, si zoti Rama. Ato s'flasësh për Ramën, më lërta të ecim shpejt. Po mirë, më ishte momenti, po them, ato ngjashmëritë, unë jam me zot ka fol edhe. Mua më ka marr mendi shumë sepse zotëria ka qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe atje thon gojtë liga që diçka ka bërë, po se çka bërë do na e thot vet. Ambasador, do thuash diçka për këtë aspektin historik? Për këtë vetëm dëshpërim që mund të sjell, duke punuar në arkiva për një roman që po bëja për familjen Popa, për daljen ashtu. Familia Popa është familia e cila në 85-ën apo 85-ën hyri në ambasadën italiane dhe ka ndetur atje deri për vitet e tyre. Deri në 90-ën kur i lashu dhe ka një diskutim në parlamentin italian të Craxit, Benito Craxit, që ishte kryeministër, që thotë jemi dakord ti lëshojmë familjen Popa, të shkelim standardet e drejtave të njerëzit vetëm për hatër ta që kanë dalë nga Traktati i Varshavës, pra interesi ju është që se kemi më kërcënimet që pëtë tani, në mesdhe se mund të arrinin për gjusë mora në arrinë në Taranto ku kishin ato bazet e tjera. Pra, mirë njoja... Ju e pigmentuat gjithë historinë me detaje që të reguat, dhe profesori, dhe ambasador. Qëfar e bëri, me që e përmëndë të rasin e Krakësit, qëfar e bindi Italinë, ose qëfar bëri që të mos shkoj, që mos i dorëzoj? Pati debate shumë, pasaj, pra, në
në politik ose dhe në diplomaci ka interese, ka dhe standarde. Po Italia kristiane ishte sensibiliteti i madh që kishte çështja e drejtave të njerëzit. Italianët janë ndodhur në një pozicion jashtëzakonisht vështirë. Ambasadori Dervishi, që ka qenë në atë kohë në librin e tij, po edhe në relacionet që ka dërguar në Ministrinë e Jashtme në atë kohë, përshkruan me mjaft detaje bisedimet e tij qoftë me Kraksin, qoftë me Andreotin, se në çpozita të vështira janë ndodhur italianët për çështën e popajve, sepse nuk donin të prishin marrëdhëniet me Shqipërinë. Ishin për të zhvilluar më tej ato. Në gjysmën e dytë të viteve 80, por u ndodhën s'kishin ç'bënin. Nuk mund të shkelnin parimin ndërkombëtar Helsinkin e famshëm, mbrojtjen e drejtave të njerëzit. Transplantohet kjo në marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara, pra ka dihet që Shtetet e Bashkuara janë kampionët e demokracisë. Për vetën e tyre. Jo vetëm. Dhe pra e kanë në standarde. Rast parë për vetën e tyre. Patyshim. Po, jo vetëm. Pra e kanë në standardet e tyre që do respektojnë ato shtete që nuk respektojnë ato shtete që shkelin drejtat e njerëzit. Unë mbaj mend kartën e famshme të Jimmy Carterit ato vitet e që bëri shumë bujë dhe edhe dënoi e ka përmendur shkelën e drejtat e njerëzit në Shqipëri. Pra ka interesa, por ka dhe respektimi standardeve dhe normave të drejtave të njerëzit në këtë kuadër që dhe kjo me Zeu dalja nga traktati i Varshavës dhe shpallja e rrezikut për të. Ecim te rivendosja e marrëdhënieve diplomatike në 15 mars të 91-shit. Është shumë interesant e librin tuaj disa detaje kur thoni që u kishte dërguar, pra ata pritën thoni ju, pra pjesa moderne e historisë, le ta quajmë, ajo pas 90-s. E para njëherë një kritik të vogël, shumë miqësor, un kam qenë student i juaj, po ju a them si gazetar. Ju thoni Orteku i studentëve të tjerë. Kam përshtypjen se si historian do duhet ndoshta ta rishikoni pak atë Ortekun e studentëve, sepse njerëz dëshmitar okular e vën shumë në pikpyetje dhe ngren me forcë dhe me fakte hipotezën e një lëshimi të kontrolluar pushtetit nga ana e Ramiz Alis. Dhe kur them njerëz, them studentë të dhjetorit, njerëz që kanë qenë atje. Ky është një temë deri diku për me gjykimin tim tabu sot. Ne vazhdojmë të qëndrojmë historiografisë zyrtare ose asaj që Orteku i studentëve u ngritën për kërkesa ekonomike të tjera. Ato ditë kam jetuar vetë, sepse kam qenë pedagog në fakultetin histori, filologji, më dëgjon, kanë qenë aty në zëmër ku zhvillohesh lëvizja studentore. Po, po. I kam parë vetë, i kam ndjekur vetë nga afër. Unë nuk po them që masa e studentëve ose e gimnazistëve të Tiranës, siç kam qenë unë gimnazist, nuk ka qenë sinqert. Çështja është që nëse ka patur, se kjo është një temë e madhe debati, që nuk ka shteruar deri tani. Jo, nuk është bërë siç duhet, për mendimin tim. Po, mbetet për të parë. Edhe Leva Lesa, agent i shërbimit polak, u doli, por në fakt ai duri zjarrin polonis. Nuk mund ta shpjegojmë lëvizjen studentore të dhjetorit me teori konspirative, mendoj unë. Ishte momenti, ishte reflektim i një kthese të madhe evropiane në ish vendet e Evropës së lindore dhe qendrore. Erdhi vala edhe në Shqipëri. I dashur profesor, nuk e vënë në dyshim këtë, po them lëshimi kontrolluar i pushtetit, pikërisht që mos përfundoni si Nikolaj Çaushesku dhe Elena Çaushesku. Jam dakord. Në këtë pikë po them unë, nuk po them që e bëri regjimi. Regjimi kontrolloi eksitin, daljen e gjithë gjës. Këtë them unë nga dëshmitar okular, drejtor këtu, persona këtu, etj., që mos t'i përmend me emra, sepse nuk kam marrë përsipër të shkruaj historinë atyre viteve. Tani vim tek historia tjetër që ju e keni marrë përsipër ta shkruani, rivendosja e marrëdhënieve. Ju thoni me shumë interes që Shqipërisë ju dërguaj një listë. Pra, u prit që të rëzoj monumenti Enver Hoxhës në 20 shkurt, në qendër Tiranës. Pastaj zgjedhet se ne e dimë, unë e mbaj mend, kam jetuar, ka qenë fillimi i të jetuarit me ndërgjegje, që do thot me analizë dhe me kujtesë, si gjimnazist që kam qenë. U shtyn zgjedhje, do bëhesh në janar, u shtyn zgjedhje në fund mars. Në 31 mars si t'i jepë mundësi dhe forcave të reja politike që u regjistruan që të merrin pjesë deri atë ishin bashkimet profesionale e Frontit Demokratik, që do merrin pjesë zgjedhje janarit. Lidhja e shkrimtarëve. Lidhja e shkrimtarëve. Lidhja e shkrimtarëve. Mos na kujto Gazetën Drita, se dilim çdo diel ta blenim atë Gazetën Drita. Edhe ju i thoni që pati një heshtje nga ana e Amerikanëve për kërkesën e shqiptarëve për t'i vendosur marrëdhënie diplomatike në një datë
në fund të janarit, fund të shkurit, fillim të marsit, dhe ajo që është më interesante është dërgimi palës shqiptare të një liste që njerëzve do kishin të pranishëm. Dhe në këtë list ishin ishin disa shqiptarë amerikanë. Protopapët, ballistë të thoni ju, ja, se kam përfaqësues të se kemi listën këtu, ishte shumë emigracionit politik shqiptar të kohës. Me origjinë qoftë nga balli kombëtar, qoftë nga legaliteti dhe se komunistët s'kishin shkuar akoma në dhe shtetet e departamenti shtetit. Të pranishëm sipas një marrëveshje para prakë ishin dhe numër shqiptar amerikanësh me styrë dhe profesues të ballit kombëtar e legalitetit në Shtetet e Bashkuara. Departamenti shtetit ato një listë për 11 persona nga komuniteti shqiptar amerikan, emrat e cilëve dërguan Tiranë për të marrë pëlqimin e autoriteteve shqiptare, për të marrë pëlqimin. Në këtë listë ku bënin pjesë emrat e Antoni Athanas, shqiptarët e viteve 90 mbajnë mend të madhin Antoni Athanas, Artur Liolinin, Rex Jacklin, Van Criston, Charles Moskos, kishte edhe emra të tjerë të nënvizuar CIA. 3. Eles Biberajt, po, që kam pasur dhe privilegjin të takoj, si besoj dhe shumë shqiptarë, Skënder Perollin, Sefi Protopapa, që po, erdhi në Shqipëri, po, Donald Agim Leka, dhe në veçantin një emër i mbyllën në rreth, ai i Ekrem Bardhës. Ajo thoni ju pastaj për çfarë nuk u konsultua nga Departamenti i Shtetit me Tiranën, ishte pjesëmarrja në ceremoni e dy drejtuesve të Partisë Demokratike, Sali Berishës dhe Gramos Pashkos. Po, po. Ka pas fakti kryer. Në atë kohë ka pas një kontakt intensiv midis misionit ton diplomatik në OKB, se nuk kishim ambasadë, kishim ardhënit, me Departamentin e Shtetit për të përgatitur procesin e negociatave për të vendosur ardhënit diplomatike. Që nga momenti që u shpallë në prill 1990 dhe deri sa u vendosur ardhënit në 15 mars 1991, amerikanët e kanë ndjekur me shumë vëmendje, me shumë kujdes, por duke e mbajtur nën kontroll procesin. Parashqiptare, Tirana kërkonte me këmungurje, me nxitim që të rivendoseshin sa më shpejt marrëdhënien diplomatike. Po e kërkonin se ishte situata shumë e vështirë dhe sa i interesonte të regjistronte një sukses diplomatik jashtë, sepse ishte ajo e shikonte që po i vinte fundi dhe donte rivendosin e marrëdhënieve diplomatike. Amerikanët e kuptuan të, e kuptonin se në gjendje ishte regjimi dhe mirëpo, duke qenë se ndodhet në ngjarjet e Korikut të vitit 1990 me ambasadat, amerikanët u tërroqën dhe e mbajtën procesin nën kontroll. Ndërkohë që nga para shqiptare kishte presion ose kërkesa të vazhdueshme për të rivendosur sa më shpejt marrëdhënie diplomatike, ata e mbajtën procesin. Duhet kemi parasysh që kemi në tetor të 90-s kemi dhe rënien e murit Berlinit. Ajo është në 3 nëntor të vitit 1989, ka rënë muri Berlinit, jo 90. 90 është Bashkimi i Gjermanisë? Bashkimi i Gjermanisë. Bashkimi i Gjermanisë. Me planin e Helmut Kohlit që mori miratimin e Gorbaçovit dhe George W. Bush, dhe George W. H. R. Bushit. Dhe kur ka ardhur këtu, është bërë një diskutim intensiv se ku do bësh në shkrimi i marveshës. Dhe është rënë dakord që të bësh në Washington, në fillim është propozuar që të bëj në nivelin e zëvendës ministrave të jashtëm, po pastaj u ngrit niveli dhe ka vajtur ministri i jashtëm shqiptar i asaj kohe, Muhamet Kaplani, dhe është bërë një ceremoni në departamentin e shtetit, në ceremoni goxha e mirë, ku janë ftuar të gjithë shqiptarë amerikanët që përmendën dhe të tjerë, dhe janë bajtë fjalimi atje, edhe pra konteksti rajonal dhe europian, global, më shumë se sa europian, ishte i tillë që kjo do të ndodhte. Ata, dhe pastaj e fundit fare në qershor të po ati vitit të 91-shit, kur u vendosën marrëdhëniet për shkak se zhvillimet politike në Shqipëri ishin shumë dinamike, greva e punëtorëve e minatorëve të Valiasit, dorëheqja e qeverisë Fatos Nanës, vetëm 3 muaj krimi, qeverisë stabilitet gjitha, bën që të vinte James Bakeri në Shqipëri, nuk e harroi tek bashkimi sindikatave të pavarura që ishte afër shkollës kuqe, shpërndani flamur amerikan, kemi marrë flamur amerikan dhe nuk ditë kemi parë në jetë time më shumë flamur amerikan në shesh tek tuk në një shqiptar. Dhe u shtypëm gjithë si sardele, po që ja vlente, sepse të shije, do më miting të tilë, unë nuk kam parë në njerë. Kam një moment të rëndësishëm, do më thëmë nga takimet me David Binder. Binderin ka qënë zëvëndës kryeredaktori New York Timesit, ishte një nga ekspertët për Balkanin. Bile në Shqipëri ka të shprehen e famshme që unë po kaloj midis liderave të rinj, se ndojti dhe argjoj shumë kohë këtu. Okay.
Por thot, takimi parë, kur vendosë marrëdhënia diplomatike, u prit me shumë interes dy përfaqësuesit e Partisë Demokratike. Doktor Berisha edhe Gramoz Pashko. Dhe u parë me interes për karizmën e tyre, për energjinë e gjitha, por kishen shumë amerikanët shumë skeptikë se si do të ishte ecuria e zhvillimeve të brendshme në Shqipëri. Prandaj, ata bëjnë një tavolinë shumë të madhe të rumbullakët me gjithë specialistët e institucioneve të ndryshme. Edhe si pas Binderit, tha, një mendim ishte që periudha tranzitore e presidentit Alia me kryeministri Nano, tishte pak më tepër që të kalonte, do me thënë, me një formë maturie, ndryshimi i pushteteve. Dhe këte e vendosën Amerikanët si pas David Binderit, dhe jam vetë kur ma ka thënë këtë gjë. Kjo është e para. Jo se nuk kishin besim, i panë me shumë entuziasme gjitha, por me ndonin se si do t'ishten edhe forcat e brëndshme dhe qa rezultatit do t'bënin. Do me dhe, Amerikanët kanë qenë ata që i kanë parë me maturi dhe i kanë shtyrë, si që, do me dhe në që për një qetësi dhe një rotacion i cilit mos provokonte zhvillimet vrushme brënda vëndit. Kjo ishte, do me thënë, ajo. Ajo që ndryshoj sistemin në Shqipëri, sepse duhet themi që prezidenti Alia u përpoqë në vizitin që tha ministri Milo në Shtetë Bashkuar të Amerikës dhe në punimet e asamblesë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, prezidenti kërkoi që të bënte një takim me Bushin, Tucker Bushin, babain e W-s, në një pritje dhe këtë do të siguronin edhe interesat e financës, ishte në atë kohë Chevron Oil Company, cili erdi këtu, edhe donte të investonte. Dhe përfaqësuesin e Chevron Oil Company e kam shoqëruar unë me ambasadorin që ishte në OKB, sepse erdi një që prezidenti shqiptar do të atakoj përfaqësuesin amerikan. Ai ishte shumë i lidhur dhe me qartë që kishte punuar me Nixonin si një nga këshilltarët kryesorë të Pentagonit. Dhe kishin marrë informacion duke Alia dhe do të atakoj. Dhe tha, unë ka marrë përfaqësuesi i Chevronit, nuk dua. Por ajo që e prishi atë suksesin e Alis edhe ta qonte pak më tepër ishte se në atë kohë Chevroni vuri kushtet të pa pranushme për regjimin komunist, të cilët nuk mendonin që mund t'ipnin asetet e naftës tyre më shumë se t'i kishin dominancën 50 plus një. Chevroni kërkoj 33% dhe investimet e tyre shumë të mdha. Kjo është momenti i dytë që rëzoj Alin, sepse vajti në takim, Bush i ktheu kokën e përshëndeti nuk i dha dorën. Edhe që këtu loja, por ajo që e qoj deri në fundë, shumë interesante, që kanë marrë vendim në një konferencë që kemi qënë ndërkombëtare në Kipro, këshilltari presidentit Bush më tha, ju nuk e dini, po historia do të shkruaj, a i tashmë është një nga drejtusit e Cato Institute, konservatore të Shtetë Bashkuar të Amerikës, një nga këshilltarët kryesorë të ti, ngjarjet që presipituan dhe ne u mblodhëm në shtëpinë e bardhë, ishte pikërisht aksidenti që pësoj biberaj, në rrugën që po vinte nga Veriu. Dhe ne e menduam, tha, që ky regjim dhe premtimet ose shtirjet e Alirës e kuptuan si tilla, që këta në thelb nuk kanë ndryshuar nga sigurimi i shtetit. Dhe kjo, quan aeroplanin këtu, e quan në bazën e tyre në Gjermani, Bibera, me gjithse nuk ishte në një plagosje shumë e madhe, dhe kjo bëri që për erë të parë, se në shpinë e bardhë, shtetet si Shqipëria njerë në 10 vjetë ose 12 vjetë mund të diskutojnë, vetëm kur kanë kriza shumë të thella, do me thënë, është bledhur një tavolinë e vogël, vendim marse, me këshiltarin e sigurimës kombëtare, ka thënë, enough is enough. Do me thënë, të bëhet tranzicioni për neve që i dhanë dritën i jeshile, Partisë Demokratike dhe përfaqësuesve tyre. Dhe u pa me shumë pozitivitet. Atëherë, të bëjë një ndërhyrje të vogël thjesht për ta plotësuar atë. Jo, në një kohë, duke treguar historinë. Do përbëj lajm për dhënien. Do përbëj lajm kjo që po thotë politike. Do përbëj lajm kjo që po të them. Okej. Ramiz Alia e ka takuar presidentin Bush në korridoret e OKB-s. Dhe për këtë janë dëshmitar anëtar të delegacionit shqiptar që kanë shoqëruar Ramiz Alin aty. Dhe çfarë i kanë thënë? Fakt. Kanë bërë thjesht, kanë dhënë dorën, kanë bërë përshëndetje kortezie. Kortezie dhe asgjë më shumë.
por e ka atakuar në po mirë kush lajmi këtu? Këtu po lajmi është se ka dorë se është mohuar ky lajm. Si ke parë që shkojnë paguajnë lek nga 80.000 dollarë shkojnë për të dhënë dorë për ta fotografi? Atëre nuk paguhesh për këtë punë. Në fakt Berishën pastaj e pritëm 24 shtën atë. E ke dëgjuar ndonjëherë deri më sot? Kjo foto është takimi i Sali Berishës në 92-shin me George W. H. Bush, pra Bush babën, në shtëpinë e bardhë, ku Sali Berisha... Shtator të vitit 1992. Ku shoqëroi nga Alfred Sereqi, ministri punëve të jashtme të asaj kohe, dhe ka qenë vizit... Tani, se vizitat zyrtare kanë disa nivele, ka qenë vizit shtetërore? Shtetërore, zyrtare. Këta 12 të tila bëhen në vit. Okej, atëherë kjo ka qenë... Makroni, se kemi këtu një njeri që ka qenë ministri punëve të jashtme, një protokoll në shtetit, është dhe historian. Dhe ambasadori, ambasadorët e din. Atëherë, as kush tjetër nuk ka pasur nga... E do kohë që të vi prap. Që të bëj një vizit shtetërore. Pra, Edi Rama ka qenë në shtëpinë e bardhë, në zyrën e Ovale, është takuar me Barack Obamën, ka shquar... Po vizita ka qenë me zëvëndës presidente, ka qenë, po, kanë firmosur Samir Tahiri dhe James Comey, Samir Tahiri si ministri i brendshëm i Shqipërisë dhe James Comey si drejtori i FBI-s, kanë firmosur marrëveshje bashkëpunimi me këta që rinin nga mbrapa, por nuk ka qenë vizitë shtetërore, kjo ka qenë shtetërore. Shiko, asnjë... Vizita me lartë. Protokolli amerikan ka tre nivele vizitash që quen edhe vizita pune, vizita pune, quen vizita kështu honorifike edhe vizita zyrtare. Asnjë nga përfaqësuesit tanë më të lartë zyrtar, qoftë president, qoftë kryeministër, nuk ka kapur nivelin më të lartë zyrtar të vizitës në shtëpinë e bardhë, me protokollin maksimal. Ka kapur nivelin e dytë dhe të tretë. Berisha ka kapur nivelin e dytë dhe të tretë. Nivelin e dytë e ka kapur me presidentin Bush, dhe nivelin e tretë e ka kapur me presidentin Bill Clinton. Janë Niveli parë është ai ku bëhet ballo, ke përsyesh shtrohen. Jo, ka 24 shtën atopi që takimi Berisha. I doktor Berishës ishte niveli parë. Ata në takim shtën atopi ka qenë. Sepse për të qenë niveli parë, ata kanë një protokoll të tillë që kalon që i ftuari vetë në Blair House, që është përballë shtëpisë së bardhë që ka një atje, ka një pritje zyrtare, ka të shtën atopi kudo që të vete, ka një numër ministrash që e shoqërojnë, sekretari mbrojtjes, sekretari shtetit, takime midis tyre. Dhe unë mendoj që kjo është takimi i vetëm, po. Që është bërë me një president amerikan. Se kështu e keni takuar dhe ju, ka patur presidentin Meta, ka takuar W. Bushin. Edhe në shtëpinë e bardhë, dhe gjitha tjere, po ky është e takim zyrtar. Po takimi me Clintonin, Bill Clintonin? Unë kam parë... Nuk, jo, si shte kini verë. Unë kam parë dhe i kam shfrytzuar në liber proces verbalet e bisedimeve në shpinë e bardhë që janë në arkivin e presidencës tonë të Republikës. Dhe takimi më i dokumentuar është aji me presidentin Bill Clinton. Është proces verbali, qarë ka thënë Bill Clinton, qa ka thënë Zoti Berisha. Përse ka qenë takimi me George W. Bushin dhe përse ka qenë takimi me Bill Clinton? Sepse takimi me Bill Clinton i ka qenë për para prishjes dhe ftojes të marrëdhënieve me Amerikën për shkak të çështjes së 5 minoritarëve të arrestuar, të akuzuar për çështjen e masakrës së 5 shkopis së Gjirokastrës, ku organizata terroriste Mavi erdi dhe qëlloj... Vizita është bënë 95-ën. Se ka përzyrë këj moment dhe marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës për atë kohë, pikën kulmore të tyre kanë vitin 1995. Pasaj fillon kur babie vjen 96. Ishte të kaluar në 95-ën? Po, ishte të kaluar. I kishte liruar Zef Brozi ata? Po, ishte të kaluar ajo, me ndëryrje, me presion. Atëre, shumë bukur, qofse, oke. Dhe 92-shi... Vizita shifterit. Më falë, 92-shi... Po, në shifterit së takoj, Berisha. Më dëgjon, vizita 92-shit duhet këtë qenë një vizit me shumë brumë, por për fat të keqë në arkivin e presidencës tonë, proces verbali dhe dokumentacioni për këtë vizit nuk eksiston. Kur sa ta du të kenë? Ata pa tjetër që janë. Êshtë vizit zyrtare. Eksiston vetëm proces verbali i dy takimeve që ka bërë në atë kohë presidenti Berisha me Bill Clintonin,
dhe me sekretarin e shtetit Warren Christopher. Warren Christopher. Ato dy proces verbale janë të plota. Dhe të japin idenë se çfarë është diskutuar. Janë dokumentat të deklasifikuara? Po, dokumentat të deklasifikuara. Atë na thoni pak çfarë për çfarë është folur? Me Bill Clintonin përse? Me Bill Clintonin është folur, shiko. Njerëzit tanë, ku shkojnë atje, nuk kanë shumë kohë në dispozicion që t'i marrin të gjitha, kërkojnë. Edhe Berisha më kujtohet nga procesi i Bratit, dhe sa kam çurcuar. I ka kërkuar mbështetje, i ka kërkuar ndihmë. I ka Bill Clinton i ka dhënë deklarata që ne do ju mbështesim. Do ju përkraj për institucionet demokratike, për ekonominë e tregut, bla bla bla. Pastaj ka qenë çështja e Kosovës. Se shqetësim kryesor edhe atë fondi shqiptaro-amerikan që u bë banka po, amerikane këtu. Po, ato vinë 30 milionësh. Njëherë zbuluar nga një zëvendës ministri punëve të jashtme për shkak të luftës brendshme politike në Shqipëri, është publikuar protokolli, mirë thash, proces verbali i takimit të Madeleine Albrightit, që ishte ministre e jashtme ose sekretare të Departamentit të Shtetit, takuim me presidentin Xhep Mejdani apo me kryeministrin Ilir Meta. Jo, me Ilir Metën. Takimi është më duket me Mojsiun dhe jo. Un kam një prezent tash me Ilir Metën. Që i thot fraza në gjithë gjërat ishte pavarësisht marrëdhën problemeve që ju keni me Maqedoninë, për ne stabiliteti sa është shumë i rëndësishëm. Kjo është fraza që në gjithë morinë e këtyre ujërave diplomatike, tani, kjo është fraza. Tani këtë bësh me të zotin e punës këtu. A është kjo fraza? Jo. Si pas asaj që është publikuar të kuajon? Ajo frazë ka qënë shqetsim në atë kohë për Amerikanët, sepse ata dyshonin se mos neve nxisnim shqiptarët e Maqedonisë. Dhe, pse përmenda këtë gjë? E përmenda për treguar që në morinë e ujërave ose të këtyre gjendet gjithmonë diçka. Dhe ju po më thoni që takimi me Clintonin ishte pavarësia e Kosovës? Po, ishte, okay. Po. Këtë më... Po, të thash. Okay. Tani sa të thash dhe Berisha aty i ka kërkuar mbështetje për Kosovën. Vërtetash. Tani ka një gjë që ky takimi, që është takimi i vetëm që një president shqiptar bën me presidentin amerikan që është në nivelin e takimit zyrtar, ishte për arsye sepse ajo që ndodhi në Shqipëri me lëvizjen demokratike e tjerë, pati një impakt shumë pozitiv, vizita e Bakerit e tjera. Dhe mua më ka thënë ish presidenti i Slovenisë, që në çdo takim që vendet ballkanike bënin në Washington e tjera, ne na ipnin, na thoshin, haveli Ballkanit është Sali Berisha. Do më thënë, impakti që eftuan ishte për arsye sepse Shqipëria në mënyrë normale bëri rotacionin, erdi Partia Demokratike, ishin edhe patën në fillimet e saj Partia Demokratike, pati shumë... Kemi humbur çdo lloj sensi të kohës, të lutem. Të kohës që kemi dispozicion, të kohës që kemi dispozicion. Shikojeni pak të foto, kjo është foto shumë e bukur, kjo është vizita e George W. Bush baba, në Tiranë, kjo është fotoja kur ai njoftoi, pra e mora shkas nga ajo që ju that, që Berisha ka kërkuar Clintonit pavarësinë e Kosovës, ose mbështetje për Kosovën, mbështetje dhe këtu George W. Bush i erdhi në Tiranë dhe i tha, Kosova tha do të jetë pavarur, i vetmi që ka ardhur, Kosova do të jetë pavarur. Kjo është vizitë historike. Dhe ju NATO. Juve në NATO. Tani, pyetja 1 milion dollarësh është, si është e mundur që Sali Berisha, i cili për hir të së vërtetës dhe historisë, ka qenë i pari lider i Europës lindore që ka kërkuar antarësimin e vendit vetë në NATO. Dakord? Në 92-shin? Po. Tani këtu un kam një keni një por. Kam një por për saktësi historike. Po. Sali Berisha ja atribon vetes se ka qenë ai i pari që ka iniciuar antarësimin e Shqipërisë në NATO. Jo ka iniciuar, ka kërkuar. Ose ka kërkuar. Ka shprehur vullnetësh ajo në vitet 90. Po, të them që ka dy dokumenta zyrtare në arkivin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Shqipërisë. E pari është në shkurt të vitit 1992, pa ardhur akoma në pushtet Partia Demokratike, në kohën e qeverisë teknike të Wilson Ahmedit, ku shefi i shtabit të ushtrisë shqiptare në atë kohë, General Kostaq Karoli, i ka kërkuar përfaqësuesit amerikan nga Departamenti i Mbrojtjes, General shtej, i ka kërkuar zyrtarisht që Shqipëria
të integrohet në NATO, që Shqipëria të antarësohet në NATO. Kjo kërkesë ka shkuar pasaj zyrtarisht nga qeveria teknike, i është adresuar sekretarit të përgjithshëm të NATO-s në atë kohë, që më duket se ka qenë Werner, Gjerman ka qenë, më duket Manfred Werner. Manfred Werner, dhe i cili u ka kthyer përgjigje. Këta kërkuan që të merrin pjesë në një forum të NATO-s, që do mbahesh në atë kohë diku në Norvegji, më duket diçka e tillë, dhe ai i kthen përgjigje që ne në këtë rast nuk mund t'ju ftojmë në atë forum, por ju themi që tani që do ta keni rrugën të hapur për të filluar për të integruar në NATO. Profesor, zoti Berisha ka kërkuar që në opozit, kur ka qenë kryetari Partisë Demokratike, në opozit e ka kërkuar zyrtarisht. Dhe është normale që në qeverinë teknike të kërkohet. Unë flas me dokumenta. Pastaja, kryeministri, presidenti Berisha, kur erdhi në prill, që zgjodh president dhe u krijuar qeveria Partisë Demokratike, e rimori çështjen nga qeveria teknike që sa e kishte nisur. Ai thot që kam shprehur vullnetin politik. Pra, nëse e ka shprehur më herët se shkurti i 92-shit, që unë kështu e di, po duke qenë që nuk kam qenë i brendshëm, siç ju keni qenë, nuk mund të them se po do duhet. Por nëse është sikur se zoti Ali Bali, që ka jetuar dhe politikisht atë kohë, ka qenë më herët në kohë, kjo tregon vullnetin e dikujt që synon marrë pushtetin. Tani, pyetja se mirë e bëtë që e treguat e detaje, se shumë interesante, nga pikpamja dhe... Jo, për qeni sakt historikisht, jo për gjepër. Shiko, këtu dhe anekdota në kuptimin e Barceletës, për anekdota si faktet, pasurën dhe diskutimi dhe bëjnë me interesant. Por pyetja kishtë të bëtë, si është e mundi që këj individ, që ka pasur këto rekorde pozitive me Shërbimet e Bashkuara të Amerikës, sot gjendet në atë pikë që është personi cili të duhet të luftoj për të bindur këta administratë që unë jam pro-amerikan. Nuk jam njëri që... Ashtu, me që jemi edhe në së bashku fitojmë, në një aliancë që ne do të fitojmë, në zgjedhjet e tanishme, por duhet të them që... Këtu ka qenë, këtë nuk e them të juve, e kam thënë dhe 2 vjetë e gjusën për para, këto janë produkte e atyre skemave dhe në mungesën e një strategjie që ka Departamenti Shteti, në munges të vëmëndjes, edhe Shqipëria, gjatë gjithë saj kohë, e deklaruar nga sekretarët e shtetit që ne në rajonet të ndryshme do këthejmë vëmëndjen vetëm kur bëjnë rezik për sigurimin tonë kombëtar, do më thënë, heqin në kohën e fundit atë idenë që Amerika duhet tjetë një polici i qështjeve botërore, gjandarë ndërkomtarë, që e tha që nga Kennedy, por e zbatuan tani në pa mundësi për të angazhuar gjitha kohë, ka patur grupe interesi, të cila, sidomos organizata Soros, që ka dashur të realizoj një projekt politik në Balkan. Dhe projekti politik i tyre ka qënë duke zgjedhur Ramën dhe Vučićin, si dy agent të ndryshimit në Balkan, për të realizuar një projekt që do të cilte atë të ashtuquajtë në paqe dhe stabilitet. Ne projekte i kemi parë, ndryshimin e kufive, Balkanin e hapur, nuk po futem në këto për ta diskutuar. Por, kur është thënë realizimi këtyre projekteve, grupet e interesave ju kanë thënë edhe kush është, do më thënë, ato pengesa që ju ndjeni për të realizuar një projekt të tjilë. Dhe projekti kishte disa vështirësi. Në ratë të parë, kishte që popullësia sërbe ishte shumë pro-ruse, sepse ishte përdorur nga nacionalizmi i ri sërb, gjithmonë për të justifikuar humbjet e tyre që nga vitit 2000. Ndërsa popullësia shqiptare ishte shumë e devotshme dhe shumë e dashur me Amerikanët. Dhe në qoftë se do të bëjë një martesë e tillë midis Vučićit dhe Ramës, sigurisht nga dy anët duhet të ekulibroje këtë disbalanset e kryuar në këtë rast. Pandaj, si mund bëhe këtë disbalans në kryimin e një poli dhe një pak nëjësia në elementin shqiptar? Sepse ishte e pa logjikshme, ku ne shikonim një korupcion galopant, duhet të them me përmasa biblike, si të inceneratorve dhe gjitha tjerë, një kryeministër të pa përgjeshëm,
për më shumë se 8 vjet në pushtet me PPP-t e me tjera, goditet një person që cili ishte larguar nga skena politike, mire vetëm me qytetarin digital dhe me masën më ekstreme. Duke ditur, shiko, ka një regull në politikë dhe pasaj po themi pse bëjnë, për të mbyllurun, se është kjo diskutim. Njerës të tilë, të cilët kanë edhe një peshë, edhe një rëndësi historike, ne kemi një nga këta, është profesor Paskali, aq më tepër, presidenti Berisha, presidenti Mejdani, presidenti Meta, të cilat kanë kontributin e tyre dhe legacin e tyre në marrëdhënien me Amerikën, është shumë e vështirë, do më thëmë të gjesh momente tila, ti godasësh këta. Se dhe këta, po të shikosh, edhe qëndrimi i Berishës është shumë ferë. Do më thënë, a i gjithmonë përmënd Amerikën dhe standartet dhe demokracisë amerikane. E personalizon me element të tjerë, që më ndonë edhe këtu ka një farë të vërtete. Pse? Sepse burokratët në administratën shtetërore amerikane, në qofë se nuk është një vëmëndje dhe nuk ka një strategji për një vënd të caktuar, kalojnë me projektet e organizatave të ndryshme atyre që janë pressure group dhe se shtojnë karierën e tyre. Dhe duhet kuptojnë një gjë, se ne jemi shumë largë, jemi si një provincë nga Amerika. Çështja e grupeve të presionit në Amerikë është çështje e pranuar nga gjithë politika amerikane. Ne kemi patur një rast në kohën e ministrit Milloj, edhe ky ka qenë shpëtimtari në shumë raste, sepse u bën ndryshimi i qeverisë, na erdhi një kryeministër pa eksperiencë, zoti Majko, edhe unë si ambasadori i kam shumë i njohje se më shpëtonte në momente të çuditshme. Thoshte kryeministri tani bëni një deklaratë nga OKB-ja, sepse nuk do të sulmohet Shqipëria. I thoshte, që pun kam unë me këtë si do e bëjë, jo, ti mbledhësh ti atje. E mirja, ministri Milo në, e thodhe, reguloja unë, nga Brukseli, në jetë në NATO-s. E tjera gjëra si këto, por ishin, do më thënë, në kontributin që kishin. Prandaj, këta persona, burokratë, shtyjnë agjentën e tyre politike ku nuk ka vëmendje. Mos më thuaj mua se unë di tregoja publiku, ambasador, unë di historinë. Dhe unë mendoj, keq më vjen që po e po them kaq shumë po e di se interesat e Edi Ramës, e cila për të ndar atë opozitën shqiptare, goditi një nga personalitetet. Mund të ishte presidenti Meta, domethënë shtyllat e forta që ai nuk i anë të dot për të arritur të krijonte marrëveshjen dhe të vazhdonte të qëndronte në pushtet këtu, nuk mund të bëj Ballkani hapur e ndryshimi kufive, në qovë se Rama rëzoj pas 4 vjetve. U mendua mirë kjo gjë, u promovua, kemi në mënyrë të pa justifikushme, dhe sot shtypi Amerikan po miret në të, një Alex Soros, që ju në 14-er në shpinë e barë, dhe kjo është bërë një... Mos t'i djegi, që është pjesa e dytë e bisedës. Kalëm një pausë publicitare, kemi prap, kemi reklama. Atër e të nëruar të leshikurës, do të futemi në atë që është aktualiteti imediat. Pra pikër ishtë gjithë të gjëra që ambasador Nesho shpjegon. Ambasador Nesho, do t'i kujtoj për para disa kohësh, kemi pasë në këtë studio dhe Gjergj Bojaxhiu. Gjergj Bojaxhiu, si ambasador Nesho, është shtetas amerikan. Këta që janë shtetas amerikan, nuk kanë problem të thënë gjërat ashtu sikur se i din, edhe nëse i kanë gabim, janë të sinqert në gabim në tyre, por i thonë si amerikan, pa pasur këto frikrat e tjera që mund të ketë një politikan shqiptar për t'i thënë gjëra. Dhe në fakt, do t'angasim bisedën të mënyra se si funksionon politika amerikane sot që flasim, te këto lobime apo grupe presioni që duket sikur e kanë marrë politikën e jashtme amerikane në rajonet caktuara si me nën kontraktim, dhe do të përpiqemi të japim një pyetje një përgjigje pyetje zgjedhje 14 majit me kë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që të nderuar televizionistë, qëndroni me ne, mos ndroni kanal. Thjesht vetëm një detaj shumë interesant, në Netflix ka dalë një serial, mini serial me 8 seri, me siguri do të ketë vazhdim, jashtëzakonshëm, që është me skenariste atë që ka bërë Homelandin, Debora Khan. Po ta shikoni këtë, është shumë interesant, është tetë aktual, Irani, lufta në Ukrainë, NATO, Britania e Madhe, e gjitha këto, por po ta shikoni do kuptoni se sa pak të rëndësishëm jemi ne si Shqipëri në një shtëpi të bardhë që ka nga NATO, nga Rusia, nga Ukraina, nga zgjedhjet e brendshme, nga fushatat e presidentit, rikandidimi i tij,
lufta e brendshme politike mes sekretarit të shtetit dhe presidentit e tjerë e tjerë, të gjitha këto gjëra dhe kur të mendon po ne Shqipëria se ne të gënjen mendja se ti je qendra e botës, por kështu që qëndroni me ne në rrugët e shikuesve, do t'na shpjegojmë ambasadori Nesha dhe diskutojmë gjithë bashk për këtë në pjesën e dytë pas një pauze publicitare. Mëngjesin. Rikthehemi në studion e nderuar televizionist, tregojnë zotrinë se si kanë pasur eksperjenca personale me George Soros, i mirë thash, po ne jemi duke folur për George W. Bushin, babën, birin, dhe në këtë moment jemi me këtë foton e Anthony Blinkenit me Eddie Ramën. Mirë, kemi folur, jemi duke folur në fakt duke marrë shkas nga ky libër shumë i mirë i historikut të marrëdhënieve diplomatike mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërisë. Në 100 vjetorin e tyre, shkruar nga profesor Pascal Milo, i cili është pedagog të Universitetit Mesjetar i Shqipërisë, është gjithashtu ish ministri i punëve të jashtme, është kryetari i Partisë Demokracia Sociale, subjekt zgjedhor në zgjedhjet e 14 majit. Edhe ambasador Nesho është nën kryetari i Partisë së Lirisë, subjekt zgjedhor bashkë me Partinë Demokratike Zotit Berisha në koalicionin Bashkë Fitojmë. Kështu që plus edhe do fitojmë. Po, okay, dakor. Mirë. E diskutojmë këtë. Ndërkohë që dy zotrinë e tjerë është ambasadori Julieta Liçka, ish ambasadori i Shqipërisë në Francë, shkrimtar shumë i njohur dhe Nertan Alibali, analist politik me eksperiencë ai në politik dikur. Kështu që këtu jemi dhe për këtu po flasim për marrëdhëniet me Amerikën. Dhe sigurisht nën këndvështrimin se me kë është dhe kemi këtu, ja këtu lart, pra me kë është këtu moza, kalota un. Ja këtu është titulli. Me kë është Amerika në zgjedhjet e 14 majit. Tani, pasi bëm një vështrim historik të ndërprerjes marrëdhënieve, të tentativave për të rivendosur ato dhe rivendosjen e tyre më në fund në 15 mars të 91-shit, pasi folën për vizitat e suksesshme të Sali Berishës në zyrë në Vale, takimin me Bush babën, pastaj më vonë takimin me Clintonin, faktin që e ardhin e Bushit në Shqipëri, Bush birit, ardhin në Shqipëri njoftimin e pavarësisë Kosovës, antarësimit Shqipërisë në NATO, etj. Pyetja ishte pse Sali Berisha u shpall në Grada, ju i dhatë një shpjegim që lidhej me projektin për ndarjen ose rishikimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Projektin e madh ballkanik. Projektin e madh ballkanik, dakord. Mundësia që shikonin ata të ulnin. Që Berisha mund të prishte me Ramën të bënin atë të ashtu quajtur, po ta mbani mend ju që tha do bëjmë Gjermani-Francë. Ambasador, se juve keni qenë ambasador i Shqipërisë në Kombet të Bashkuara, gjatë kohës që profesor Pascal Milo ka qenë ministri i jashtëm dhe për pak kohë dhe në Washington. Po do të thotë që ju e njihni mirë politikën amerikane. Kam një intervistë këtu të zëvendës ndihmës sekretarit Escobar. Para njëherë, jo për mua, për teleshikuesit me kamerën atje, ti shpjegoni se çfarë është zëvendës ndihmës sekretari i shtetit Escobar. Pra, i sati është në organogramën e Departamentit Amerikan të Shtetit, që është Ministria e Jashtme e tyre. Është një diplomat i talentuar, një njeri me eksperiencë, ka qenë me shërbim diplomatik në Moskë, e njeh mirë komplet lindjen, duke qenë edhe zëvendës ambasador në Beograd, është zgjedhur një njeri për maturinë e tij e tjera. Si pozicion, duke pa e diskutuar nga roli që ka, sepse ai është përfaqësuesi i Departamentit të Shtetit dhe sekretarit të Shtetit për Ballkanin, dhe është njeriu më i rëndësishëm i politikës amerikane, por me postin e tij diplomatik është si ai në postin e tij ka mbi 121 persona që janë me gradën deputy assistant secretary of state. Pra, sepse sepse po të shohësh, kemi ministrin e jashtëm Blinkenin që kemi në foto këtu, po. Blinkenin janë dy zëvendësat e tij, bile njëri është shtuar gjatë është asistent. Deputy. Janë dy, është Sherman, është edhe dikush tjetër, ja harova emri, që mirret me management. Pra janë dy zëvendës ministra të jashtëm. Administratën e fundit të George Bushit. Po janë edhe Trump, edhe ndihmë sekretari. Jo, prit. Ndihmë sekretari, përveç zëvendës, deputy. Janë gjashtë. Se kemi konsultuar të dy ndër sekretari. Gjashtë ndër sekretari, në cilët më e rëndësishmja është Victoria Nuland, që është për çështjet politike. Por ka ndër sekretari në lidhje me dimensione, për shembull ka punësia, çështjat e demokracisë, një ndër sekretari, janë gjashtë. Dhe çdo ndër sekretari në sektorit që ka, për shembull Victoria Nuland ka 7 assistant sekretari. Pse? Sepse për çështjet politike ka 5 kontinentet, por ka edhe problematikën tjetër politike që lidhet me problematikën e ndryshme.
Dhe këta, kur vete, të cilët mund vënë nga 21 deri në 25 assistant secretary, që janë shumë të rëndësishëm, dhe deri në këtë nivel, kalojnë dhe konfirmojnë nga Senati Amerikan. Prandaj, këta quhen personalitete politike. Nga niveli i assistant secretary të shtetit, të gjithë që janë poshtë, quhen burokratët që përbëjnë atë themelin e departamentit të shtetit, por nuk kanë përgjegjësi politike dhe kanë, do më thënë, në karierën e tyre diplomatike. Prandaj flasim në shumë raste që në momentet caktuara, kur nuk ka një vij, si që ishte për shumë në vitin 2000, që unë dhe Ministri Milo kemi qënë e kemi punuar për çështjen e Kosovës, që kishte një konsensus të dy palve politik dhe administrata amerikane ishte detyruar në të gjitha nivellet, si në departamentin e shtetit, por edhe në institucionet e tjera vendimarse, sepse politika në Amerikë nuk vendoset vetëm nga departamenti i shtetit, por është po aq e ekuivalente vendimet e Pentagonit, të CIA-s, që janë prezantojnë në nivel të antarëve të kabinetit, të Kongresit Amerikan, të cilat koordinohen nga Këshilli i Sigurimit Kombëtar dhe i paraqiten presidentit të Amerikës si fuqia më e madhe ekzekutive për të marrë vendimarrjen. Por në qoftë se shumica e institucioneve qëndrojnë për një politikë të caktuar dhe mendojnë që duhet të reflektuar, sigurisht kau i politikës amerikane do të shkojë nga interesat e shumicës dhe interesat e mbarë nëse me që më the mbarove, se është i vetmi në tavolinë mësë ta kuptoj që kam baruar serialin dhe diplomat. Si i tha ambasadorja amerikane në Londër, i tha ndeta 90 sekund, ndeta vetëm 20 sekunda, tha në një sal, tha me 20 persona, tha, dhe nuk më doli kuat i them presidentin, nërkoj që flitej për një çështje shumë substanciale. Pra ajo që dua të them është që neve na kanë lënë personin e 121, një nga 121 personat merret me ne. Ama, sikur se ju a kam thënë, se ne kemi folur bashkë për të çështje privatisht, ju kam thënë që ai flet në emër të Departamentit të Shtetit. Pra ne kemi një nga 121 se kaq të rëndësishëm jemi për ta. Por zotëria kur flet, dhe pse për më të këtë, kam quaj provokim, quaj si duash, sepse kam intervistën e tij. Në intervista e zotit Escobar thot, pozicioni ynë për këtë individ të veçantë, pra Sali Berishën, është shumë i qartë. Nuk njoh asnjë person që përmes zgjedhjeve të ketë arritur të ndryshojë përcaktimin e pozicionit të tyre prej Departamentit të Shtetit sipas legjislacionit ton. Po, thëm kjo, unë mendoj se Shqipëria ka një të ardhme vërtet jashtëzakonshme dhe duhet të fokusohet tek e ardhmja dhe ka shumë njerëz që do të donin ta rishin atë në të shkuarën dhe unë nuk mendoj se ky është një vend ku Shqipëria dëshiron të shkojë. Po, mund t'ia përgjigje? Po patjetër. Bashkë me shumë kjo është ambasadori. Ne kemi njohur bashkë me profesor Pascalin John Boltonin. John Bolton i ka arritur deri në antar i kabinetit i administratës amerikane, ka qenë nënt sekretar, undersekretari për çështjet e çarmatimit në momentet më kryesore politikës amerikane, një njeri që u bë antar i kabinetit duke qenë jo vetëm tani si këshilltari i sigurimit kombëtar të presidentit Trump, por edhe si ambasador në OKB. Dhe dha një intervistë para 3 ditësh, ndoshta ju nuk e keni parë, në te një stacion tjetër shqiptar, një intervistë origjinale dhe i bëjnë të njëjtën pyetje. Edhe i thonë, a mund të ndryshoj kjo që pretendohet e non gratave? Edhe i dha një përgjigje shumë interesante që unë mendoj që ne diskutuam edhe këtu me panelin shumë të respektuar. Edhe i dha një, shiko, interesat e Amerikës është populli shqiptar. Është ne na intereson Shqipëria dhe nuk ka gjë që shikohet rast pasar, rasti dhe atë që do populli, se neve kemi interesat bashkëpunojmë me një vend. Jo ta projektojmë më përpara edhe pasaj të bëjmë zgjidhje në bazë të atyre politikave që kanë bërë të parë. Do me thënë, është e qartë kjo? Kjo është shumë e qartë, që nuk ka, dhe ka raste edhe precedent, ka qenë Modi, ka qenë kryeministri i Izraelit, Netanyahu, ka qenë personi pa dëshirueshëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse, shiko, jemi pak provincial. Shiko, ka qenë dhe Berisha 97, në? Dhe Berisha ka qenë 97. Po jo i dizenjuar, kjo është mekanizëm i ri. Kjo është mekanizëm i ri, është i ri, po ka qenë... Edhe kalon, do me thënë, është futur me këtë administrat. Por duhet të një element shumë të rëndësishëm. Se dhe vendimarrja kur mirët, shikojmë rastin e Dvoranit. Dvorani u fut në një loj
kur presidenti Meta po mbronte kushtetutën që Ardian Vorani, edhe gjukata, ta themi që ishte kryetar i edhe gjukata kushtetuese duhet të ishte të paktën një vetmi institucion që të mbetej, që të bënte një politik të pavarur nga ekzekutivi dhe nga tjerët. Dhe në këtë loj, u bë një moment që sekretari shtetit, te për inderuar, e propozon të jetë në 11 vetat që janë luftëtarë dhe e antikorupcionit në gjithë botën. Në qoftë se, ata që e propozuan, do të kishin ditur që ky person, pavarësisht se mund të jetë gjyqtar i talentuar, kishte një të shkuar, sidomos atë që kishte dënuar njerëzit që kishin hedhur bursin e Stalinit, do ishte bërë skandali më i madh në Shtetet Bashkuara të Amerikës për një sekretar shteti. Dhe kjo është arsyeja që Rama e hodhi në plera dhe i dha vetëm 8 vota. Donin të mbyllej kjo histori me Dvoranin, se ishte gabim. Dhe këtu duhen të marrë forca e Amerikës për ta mbyllur t'ua lë dhe tjerëve është në një gjë. Është demokracia më perfekte, më ekuilibruar. Për vetën e tyre. Për vetën e tyre, por ka dhe një gjë, ka forcën të korrigjohet. Nuk e ka problem që në qoftë se bën gabim, të pranojë dhe gabimin. Prandaj duhen shpjeguar gjërat, sepse në shumë momente janë të pajustifikueshme veprimet, po të them unë, të diplomatëve ose përfaqësuesve amerikan, për shembull, për çështjen e kanabisit. Nuk mbeti fëmijë i vogël 8 vjeçar që nuk e di që kanabisi jo për një projekt politik, jo për në çdo fshat dhe diej përqindjet që mirte policia edhe si menaxhohet duke kaluar kufirin, por kemi patur deklarata të diplomatëve tuaj që thoshin që Shqipëria është luftare në luftën kundër drogës në një moment. Dhe pasaj këta diplomati kemi parë të sponsorizuar edhe nga Sorosi me dokumenta në Ministrinë e Drejtësisë që kanë marrë një post tjetër diplomatik. Domethënë, të gjitha këto tregojnë që për ata është normale, sepse kështu funksionon, është superficia e botës dhe nuk ka një vend. Kanë 194 vende me cilat do të mbaj marrëdhëniet. Prandaj është shumë e rëndësishme fuqia, sidomos për proceset demokratike që zhvillohen në vend. Domethënë, njerëzit shqiptarët duhet të respektojnë edhe në këtë studio të nderuar, po një miku juaj tha, respektoni modelin, tha, mos shikoni interpretimet. Ambasador Aliçka, a mundet neve të jemi kaq sovranist në këto momente? Për a mundet neve të jemi pak a shumë si Franca e De Gaulle? Që kur takoi Nixoni për herë të parë, tha presidenti, tha Nixoni De Gaulle, dhe di tha që jeni antiamerikan, jo, i tha unë, tha jam, tha pro-francez, tha. Dhe kur vajti takoi Brezhnevin, i tha mos kërko të jem kundër tyre, se ata i kanë partner. Kështu që, domethënë, neve kemi këtë luks që të luajmë këtë neve, jo Shqipëria, po një pjesë e klasës politike shqiptare, këtë rolin e sovranistit. Mund ta luajmë në raport me ta? Nuk po them në gjë të re, ne e dim kush është Shqipëria, çfarë standardi ekonomik, politik, të drejtat njerëzit ose parametrat që karakterizojnë një vend. Dhe çfarë peshe ka për në arenën ndërkombëtare. Po them nga njëra anë them këtë që është privileg i madh, është që Shqipëria është një alat, ka alat historisht edhe bashkuara. Pra e them kjo, kjo natyrisht, kjo misi. E pam që ishte edhe aq historik apo jo? Misia, shiko, një misi nuk është kështu volative ose në teorike. Një misi duhet ushqyer. Pra është proces dinamik dhe është interesat mund të ndryshojnë. Pra është vërtet proces me ullet e ngritit dhe sa në qofë se si mas interesave të... Pra është partneritet, është bashkëpunim, nga njërë është dhe alibi, por që në rrasin konkret, Shqipëria është me fatë që ka një mikë, një aleat historikë si që edhe bashkëpura. E thënë kjo, nuk do thotë që Shqipëria të humbi dignitetin e saj dhe janë vetë, kam përshyve një janë vetë standartet e Shtetet Bashkuara që i kanë vendosur këto standarte, kanë qënë një nga aktorët ose faktorët kryesorë ndërkombëtar që i kanë vendosur për shkak të Konventit e Vjenës, rrugëtia e pavarësisë e mos dërhyjes në marrëdhënie diplomatike. Desha të them këtë që duke ruajtur, është, kam përshyve është dhe në interesin e Shtetet Bashkuara të Amerikës që Shqipëria të jetë sovrane.
Po mirë, si ma interpretoni, shumë interesante kjo. Po mirë, se kemi disa deklarata këtu për ti bërë koment. Si e komentoni deklaratën e fundit të zotit Escobar, që thotë, unë mendoj se ekziston rreziku që ka njerëz që po përdorin linjet anti-amerikane për përfitime personale politike. Dhe kjo nuk e ndihmon interesin ton strategjik apo tuaj. Ndaj do të isha shumë dyshues që këdo që vend lëvizje ose u jep shtys linjave anti-amerikane, sepse gjithçka që kemi bërë veçanërisht në dy vitet e fundit ka qenë për të thelluar marrëdhënies strategjike midis Shqipërisë dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra do thosha që kushdo që predikon çfarë do lloj anti-amerikanizmi në fakt nuk ka parasysh interesat e Shqipërisë. Mendoni se ka qoftë edhe nga zoti Berisha që sulmon ambasadorin amerikan si guvernatori i Shqipërisë në anti-amerikane apo çdo lloj sulmi ndaj ambasadores perceptohet prej tyre si anti-amerikanizmi Seli Berishës. Është realiteti kompleks shqiptar, që pluralizmi shqiptar i parashikon që si mas intereseve të momentit ose afat gjatë ose afat shkurtër të një partije politike ose fati një individit që lidhet me fatin një partije dhe pasaj përcakton dhe një linjë. Unë nuk kam një koment për të bërë në këtë pyetje që bëni ju, është shumë komplekse, ja le di... Pascal Milo, mund të më japësh një përkufizim të anti-amerikanizmit që të thot anti-amerikanizm? Unë e kam parë për kryesdhënien tim personal, se fjalët janë, ose terminologjia është marrëveshje fjale, pra kemi vendosur të quajmë këtë libër dhe jo stirolaps, edhe ky është libër, prandaj, se çfarë quhet anti-amerikanizm, ata vetë kanë shpjeguar, po... Më thonë juve si e shihni anti-amerikanizmin. Në Shqipërinë sotme nuk ka anti-amerikanizm. Pra, kur Sali Berisha sulmon ambasadoren, nuk e bën për anti-amerikanizm, por e bën për një qasje personale të atij ndaj asaj. Unë kështu e shpjegoj. Pra, as zoti Berisha nuk është anti-amerikan si politikan. Sepse kreditet e ti politike, në rase do ndihte një vij anti-amerikane në Shqipëri, do të binin në mos në zero në 1% shumë të ullet. E qartë. Por, zoti Berisha ka një problem të math me historinë e ti politike dhe unë e shoh shumë të vështirë që ai të mund të japë zgjidhje problematikës së tij të krizës politike në cilën ndodhet këto vitet e fundit. Okay. Dhe një shpjegim tjetër që duhet bëjë është, ne nuk duhet ta idealizojmë deri në absurd marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk duhet i idealizojmë përtej realiteteve konkrete. Përtej asaj që quhet real politika, që do të thotë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk na duan neve thjesht për sy të bukur, ato janë një fuqi e madhe që kanë interesa, kanë interesa dhe në Shqipëri, kanë interesa dhe në Ballkanin Perëndimor, kanë interesa dhe në Evropë, të gjitha fijet e interesave lidhen, dhe duke qenë se lidhen, krijoj një rjet interesash që po u ndërpre dhe po u pre një fije e rjetit të interesave në një vend caktuar cënon interesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe në Shqipëri, Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan që të kenë partner besnik, partner lojal. Dhe është e njohur, jo vetëm politika e tyre në Shqipëri, po kudo në botë, nëse je lojal dhe partner besnik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të kesh miqësinë dhe mbështetjen e tyre. Në rast se përpiqesh të bësh dreva, apo të vësh stërkëmbësha, apo të pengosh në objektivat e tyre strategjike, atëre pa tjetër që do të përballesh edhe me kundërshtinë e tyre. Okay. Jemi në një moment këtu, jemi në një moment këtu që klasa politike shqiptare në të rësi kam parasysh edhe gjithë vitet e mia të politikës, edhe është një klasë politike më shumë servile
ndaj shteteve të bashkuara të Amerikës. Po edhe që është në zonë, a? Se pikërisht Servilia e parë kam një pyetje, kam ju thënë se që përpiqet dhe që përpiqet është përpjekur dhe përpiqet, të lutem ta mbaroj fazën. Përpiqet që të keq çfrytëzoj çdo marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me shtëpinë e bardhë, me departamentin e shtetit, me një fotografi që mund të dalë me presidentin e Shteteve të Bashkuara apo me zyrtar të lartë amerikan. Pra, të dy palët shpesher në marrëdhëniet midisdyre ndodhen në pozicione të tilla që duke nisur nga interesat e veçanta që kanë, keq shfrytëzojnë edhe situatat. Okay. Një gjë duhet t'ju them unë, nuk ka në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk ka politikan shqiptar që të ketë një notë shumë pozitive vlerësimi historikisht. Këtë ja u them me përgjegjësinë e njeriu që në vitet e shërbimit tim diplomatik kam patur mundësinë që të bisedoj me drejtues të niveleve të larta amerikane dhe që të më shprehin në adresa personale të caktuara të politikës lartë shqiptare, rezerva dhe vërejtje. Pra, me pak fjalë, edhe sot që po flasim, politika amerikane është në radhë të parë interesi amerikan në Shqipëri. Sa dhe si Shqipëria shkon në përputhje me interesat amerikane në Ballkanin Perëndimor. Sa dhe si Shqipëria është në funksion të këtyre interesave strategjike, aq më tepër tani, kur situata nga lufta në Ukrainë po komplikohet gjithnjë më shumë. Aq më tepër tani që Serbia, do të pranojmë këtë gjë, Serbia ka marrë një rol tjetër tani në politikën amerikane. Dhe këtë duhet ta pranojmë. Pra, Amerika tash po ekuilibron politikën e saj në Ballkanin Perëndimor. I është afruar më shumë Serbisë. Dhe në këtë raport, patjetër që shqiptarët nuk janë më ata që kanë qenë kaq të shumë të privilegjuar në politikën amerikane në Ballkanin Perëndimor. Një gjë doja vetëm të thoja unë që duke pasur parasysh realitetet sot në Europë, ku është vërtetuar të paktën që në Francën, ku ambasadori Aliçka ka qenë i pranishëm, figurat politikës franceze kanë marrë para nga Rusia, madje të deklaruara kredi ka marrë Marine Le Peni, e cila sipas një sondazhi të fundit, nëse do të mbaheshin zgjedhjet sot ku niveli i popullaritetit të presidentit Macron kanë rënë në nivelet më të ulta për shkak të reformës pensioneve, mund të zgjidhet presidente, ai mund të ishte një problem. Gjermania ku ish kancelari Gerhard Schröder ka qenë dhe vazhdon të ishte kryetari i bordit të Gazpromit, Nord Streamit, po dhe këshilltar për Gazpromin. Këto janë probleme. Raportet e Parlamentit Evropian për politikanë evropian, të cilët kur dalin nga politika, gjejnë vend dhe pune, është raporti i Parlamentit Evropian kjo, në pranë kompanive kineze apo ruse, ky është problem. Ne në Shqipëri këto lloj problemesh nuk i kemi. Pra, edhe debatet për fonde ruse të tjera, nëse kanë kaluar, se ato para me gjasa nuk janë ruse, por nëse kanë kaluar nga kanale ruse, kanë qenë për shkak të ndoshta të budalliku të ati që i ka quar në Amerikë. Ne ne jemi... Unë kisha një koment pas profesorit. Jo, s'ka për koment, se duhet bëjë në lojë analizë. Unë duhet të nënvizoj faktin që tha profesor Milo, që ne duhet të shikojmë me shumë seriozitet. Marrëdhënia që ne në atakohet, është ajo që ka thënë presidenti Biden, që mereni, mbajeni Amerikën si simbol, simbol të demokracisë, të lirisë të tjerë. Mos u fusni në gjëra të tjera. Për shembull, kam rastin e Grenellit. Edhe kam parë që janë, unë e kam shkruar në libër. Të them vetëm një detaj, Richard Grenelli ka qenë ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Berlin. Edhe përfaqësuesi presidenti. Një super vend i rëndësishëm. Mirë po, sikur se ambasadori në Shqipëri di zakonisht, postet e ambasadorve në Europë janë zakonisht pozicione politike, pra janë ambasador politik që nuk vin nga shërbimi jashtëm. 1% pra nëse ti 1% e caktuar, pra nëse ti i merr një, ku diun, një gjend ca fonde presidentit për fushat atje, e të vë pozicion politik. Dhe Grenelli koha tregoi që ishte pozicion politik. Mi po Grenelli ka ardhur
Jo, edhe në Shqipëri, ka ngrën, ka po, bërë, ka... Vajti mori dhe dekorate, dekoroi tani para ca koshe Vučići për shërbimet e ti të shquara. Exact. Edhe pikrisht. Dhe ku e ka mund këtu? Dhe përveç se... Se klasa politike, me gjithse ne e kundërshtuam që ti ishte më realiste, sepse jo çdo njeri përfaqëson interesat e Amerikës. Mund tjetë një pozicion të saktuar, ka një kënd vështrimi të saktuar, por nuk mund të rëzosh një qeveri se tha ky person. Dhe po, aju mbunë që e rëzoj Albin Kurti. Po, shiko, aji bëri marveshje në Washingtonit, që unë e kritikova sepse pash Vučićit kur u kthye dhe tha, unë fitova një gjë shumë të madhe, tha se Grenellit moment fundit i thash, vërtet më hoqe pikën 10, që ishte njoja reciproke Kosovës, po do më njofësh Balkan në apur. Do më thënë, aji në atë kohë ishte as Balkan i apur, ishte çështja e, mini Schengen Balkanik. Këtu janë njerëz të cilët, pavarësisht nga posti politik, ishin përpara një zgjidhje të rëndësishme për Amerikën. Sa i përfaqëson Amerikën, ai donte të ishte. Mirë, po ishte rasti, praj... ishte rasti i fundit që Ballkani dhe Shqipëria gjejnë përfaqësim kaq të lartë të hynë në zyrën e valë të presidentit. Për çështje për Trumpin, që ky përfaqësonte dhe ishte zyrtar shumë i lartë, për presidentin Trump ishin serbët e Ohios, të New Jersey, ku këta kishin aktivitet shumë të madhë për t'i marë. Bile, edhe pas i mbaroi çështja me Shqipërinë dhe dolën, vetë Grenelli ka qenë nga kryesorët që ka promovuar një nga kongresmenët e parë sërb në Kongresin Amerikan. Domethënë, puna është ajo që tha, është esencë shumë filozofike. Janë shumë probleme, marrëdhëniet tona me Shtetet Bashkuara të Amerikës janë ylli polar që do të mbeten, por nuk duhet të intimidohemi se çdo kush që thot një gjë përfaqëson politikën. Pse ka kaq shumë mesazhe që vijnë, domethënë kur mesazhet nga Amerika nuk janë gjithmonë ose të paktën kam përshtypjen unë, nuk janë gjithmonë mesazhe të unifikuara. Ato përgjithsisht janë të unifikuara se vijnë përmes ambasadorëve, por në raste të tilla ose s'duan ti marrim, unë ka qenë e kam thënë edhe një herë më përpara si disa vjet. Se Boltoni që ju përmendët në librin e tij thotë ideja e Ballkanit hapur, e kam falë korrigjimit kufive, na erdhi nga vet rajoni. Po, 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 ne kemi thënë, edhe që Boltoni e thotë masi nuk shkark, domethënë është liruar nga gjithë pozicionet të shtetërore, po, a, po, se po, po, kur janë aty e mbajnë gojë mbyllur. Kjo një kablogramet e DC Leaks-it që na tregoi se çfarë influence kishte George Soros-i te politika e Hillary Clinton-it për Ukrainën, për Shqipërinë e të gjitha. Po, edhe Boltoni thot, më ka ardhur kryeministri, njëri i nderuar thot, kryeministri Blair që përfaqësonte interesat e udhëzve ballkanik që më ka si ta rrezoja këtë nëse mirët vetë e të Ballkanit. E thot, domethënë kam dhe është takimi i 31 korikut të 3 vjetëve përpara që Tony Blair ka bërë, ka takuar sekretarin e shtetit, pas asaj ka vajtur në Kombet e Bashkuara, ka takuar Vučićin bashkë me sekretarin e shtetit dhe pasaj filloi. Domethënë ka rakordime të tilla dhe ambasadori Bolton e thot shumë mirë. Shiko thot, nëse ata kanë një dakordsi dhe vetë brenda politika e vendeve që përfaqësohen dhe ata respektojnë sovranin, është për diçka të tillë, ne nuk i pengojmë në atje. Por, fatmirësisht, ishte politika e Gjermane, sidomos kancelarja Merkel, që e mbylli atë aventurë, se do kishte hapur atë kutinë e Pandorës. Ditmir Bushati, prandaj e hëngri, se mbajti qëndrimi Gjerman. Shiko, mund të flasë në një fjalë të mirë për librin, po më falë, me eksperimentet e Edi Ramës, që lexonte shumë edhe vuri për turp të ti, përfaqëson të Shqipërinë një kalamas si ai Caka, që kishte lexuar shumë libra, na ofendoi edhe të gjithëve. Këta që bëjnë libra vërtet. Gjeni, nuk sa thjesht se ka. Gjeni. Ishte gjeni. Dhe me këtë histori e vërtetë kam treguar një për thënë përsëri, dikush kur vati dhe tha si u duken emërimet e qeverisë, ishte persona të vërtetë, në më. Ditmir Bushati, nëse ka një kritik ndaj Ramës, të dalë dhe të mos bëjë ricenca sikur është student matur, nuk është në rolin e ministrit të jashtëm. Ka dhënë një intervistë, ka dhënë një intervistë për Log Ditmiri, me atë e filluam këtu në panoramat të tranzicionit shqiptar, kushdo që tjetë, unë në Sereqin se kam njohur, po kam respekt, kam patur individualitetin, janë të veshur me kostumin e politikanit, kam bajtur qëndrime, nuk kanë qenë në yes men-ve. E kupton? Ja, unë kam punuar me zotin Milo, e kam parë, me dignitet, me zgjuarësi, me gjitha,
Ditmir i pranon vet, ka vajtu në Turqi, i ka dhënë një cop letër, doli nga takimi, tha, ore, mu jipni një letër zyrtare, tha që më dha Erdogani që të eqim ata të pastrojmë në Shqipëri ata të gülenistët, e i tha, nikikik, trajtohesh. Media turke e kanë akuzuar zotin Bushati si atë vetë si gülenist. Dhe pyetja që unë i kam bërë zotit Bushati në intervistën me të, ku kishte një 2 vjet e kusur që sjepte intervista, se tani ka filluar bën podcast, edhe me sa duket Edi Rama është bërë xhelot për podcastet e Ditmirit, se Ditmiri ka të mira, kishte një me kocia si të fundit. Nuk është ashtu, por unë kopsin e fëmijëve të Edi Ramës nuk e vlerësoj. Nuk e vlerësoj. Them, okay. Respektoj veten time, pandaj eksperimentet e tij. Ai eci larg, ai eci larg, ai eci larg, do kthemi te tema, ai eci larg me marrveshjen me Greqinë për detin me kocsiasin. Kundërshtoi ndryshimin e kufive dhe mbajti qëndrimin gjerman dhe ecën me revesh se nga i erdhi pastaj. Po Greqin çfarë vendimi është? Përgjigja e tij ishte që mua më hoqi Edi Rama, pra kush të hoqi Erdoani për shkak të avancimit me Greqinë apo të hoqi Hashim Thaçi për shkak të kundërshtimit, përgjigja ishte më hoqi Edi Rama. Po çfarë bëre ti me Edi Ramën që e shkatërove diplomacinë shqiptare? Sa më lef pas kanë ndaj Ditmirit. Po jo, më nuk e kam, po ti je realist, mos thënë. Okej, rikthehemi tek biseda për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë do të thoshin që Shqipëria jeton në një ombrell sigurie, ose është pjesë e një bloku sigurie, e cila ka disa parime, ajo që tha dhe Yllieti, që ka shtetin e së drejtës, që ka ekonominë e tregut, 4 lirit, lirie e njerëzve, e kapitaleve, e ideve dhe e madhrave. Dhe në ky blok dhe Shqipëria që bën pjesë në këtë, jep sovranitet. Për shembull, Kushtetuta e Shqipërisë në nenet 122 dhe 123 dhe jep sovranitetin e vet ja kalon organizatave ku është pjesëmarrëse, si është NATO për shembull, dhe ne do t'japim më shumë sovranitet kur të bëhemi anëtar të Bashkimit Evropian, pra një pjesë të vendimeve për Shqipërinë. Do kemi politikë tregtare tonë në fare, do kemi politikë industriale, do kemi politikë bujqësore. Në politikën e arsyeshme do duhet të jemi njësoj me ta etj. Për sa i përket zotit Rama, për hir të vërtetës unë mendoj që zanafilla e të gjithë, le të themi, këti procesit madh të fryrjes ose të zhvillimit të zotit Rama dhe të qeverisjes së tij fillon me detantën Shqipëri-Serbi në takimin ose procesin e takimeve të Vučićit me zotin ishte Rama. Ishte kërkesë tezës ajo. Po. Mbas takimit të mbas gushtit të fillimit të mirë. Okay. Good guys, good morning. Që tulen që të zgjidhin problemet e Ballkanit. Duhet kemi një gjë parasysh, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë asnjë lloj interesi ekonomik në Shqipëri. Apo. Okej. As ekonomik, as financiar, kanë vetëm një problem të madh. Shqipëria ndodhet në Ballkan, që për hir të vërtetës ka qenë një gjenerator i jashtëzakonshëm krizash dhe pavarësisht se Europa përpiqet të shkëputet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke thënë i zgjidhin vet hallet e veta, historia ka treguar që Europa e ka bërë lëmsh veten dhe pastaj ka kërkuar ndihmën e Shtetet e Bashkuara të Amerikës të ndërhyjë të zgjidhë problemet. Lufta e parë botërore, lufta e dytë botërore, çështjet e tjera etj. Tani, këta good guys të Ballkanit kthehet në bad guys se ju duket vetja që janë lider botëror, ndërkombëtar dhe që hedhin idenë dhe pastaj idetë e një pasnjëshme dhe duke parë mbështetjen se jo më kot profesor mos kishte ndodhur lufta Ukrainës se Ramën mund ta kishte sekretar përgjithshëm NATO-s. Jo, ma harroj. Po harroj, këto janë këto budalliqe. Po harroj, po janë nuk do. Spin doktor te Ramës çfarë flet ti, po si mund të marr një aventurier? Po je serioz se NATO është shumë serioze më. Dhe këta udhëheqës Ballkanit, siç është natyra e zotit Rama, duke parë mbështetjen e Europës, duke parë mbështetjen e Shtetet Bashkuara të Amerikës, fillojnë edhe në vendin e tyre, fillojnë të shkelin të drejtat e njeriut, fillojnë të deformojnë institucionet dhe fillojnë të shkelin zgjedhje të bëjnë tjerë e tjerë. A nuk është historia e Berishës në vitet 90 që me gjithë mbështetjen amerikane, pritjen dyer në shpinë e bardhë në 96-ën që e përmend profesori në libër. Po, e vërtetë. Se duhet të pranojmë. Ne historikisht shoqëria jon nuk është shoqëri demokratike.
kemi jetuar 500 vjet nën Turqi, atëre gjendemi 50 vjet në komunizëm, dhe nuk kemi absolutisht, ne e kemi se jemi keq me kohë. Po më dëgjoj një sekond. Duhet vite zgjedhjet, prandaj. Më dëgjoj një sekond. Kur do vi që balanca, pra ne duke qenë vendantari i NATO-s, duke qenë që jemi brenda planeve të mëdha të tyre për stabilitet dhe për të mos rënë nën influencën ruse, kur do të vi që debati dhe diskutimi stabilitet versus demokraci e brendshme do të prevalojë në anën e demokracisë së brendshme? Ky është diskutim shumë i madh midis politologëve, filozofëve etj. Nuk po flasim për neve. Është siguria apo është demokracia? Kush e mban? Më le të pyetë kush e Zapulën apo Pula Vezën? Kush e mban Edi Ramën sot në pushtet? A kush e mban Edi Ramën sot në pushtet? E mbajnë miqtë vet amerikanë Edi Ramën? Unë them jo. Po kush e mban? Sot. Opozita e dobët për ballë themi jo. Miqtë vet. Sot. Unë them jo. Ne shohim po. Malini, mirë, Malini ta analizoj çështjen pikërisht. Kemi vetëm 10 minuta kohë, kështu që jepeni shpejt se s'kemi kohë. U dhanë tre fotografi takimet e zonjës Kim me lider. Kam edhe tjerë. Po them, zotin Rama, zonja Kim nuk e ka takuar përveç 20 minutave me zotin Escobar, duke filluar nga nëndori. Nuk e ka takuar asnjëherë. Kemi intervistën e zonjës Kim, të zëri Amerikës, që thot që zgjedhjet, qeveria shqiptare duhet marrë masa për sa i përket zgjedhjeve, sepse ka pasur vjedhjet votave, ka pasur përdorimi administratës etj. E dobët isha, po ta krahasosh me paragrafin e fundit të intervistës se këtu e kam. Deklarata e Departamentit Shtetit për korrupsionin endemik në të gjithë shtresat e qeverisë. E tha vetë Escobari 121 në hierarki, tha, neve tha i bëjmë raportet, tha në për vetën tonë, tha. Zoti Rama, sepse jam i sigur që ka pasur një presion amerikan në lidhje me këto gjë, zoti Rama krijon një task force që drejton zëvëndës kryeministria për të kontroluar administratën dhe fondet e administratën zë zgjedhje, ndërko, sulmon Berishën si non grata, si zorë, qore, tjere, dhe votat i merë me vangjush Dakon Durës, për shumë. I cili është non grata. Po në Shkodrën, Tiranë, me elemente reformuar. Sali Berisha është non grata dhe kureson... Po pra, këte i sulmon Sali Berisha non grata, këte i përdoret Vangjush Dako për të mbledhur votën. Dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm, sepse është një makinerie tërë, e cila, pavarësisht se do ju thohet Amerikanëve, ose do ju thohet misionit ose bë odirit, që qeveria ka marrë masat, deklaroj sotë. Bile bëri replik me përfaqësuesen e delegacionit evropian. Deklaroi që qeveria nuk Neritan, s'kemi kohë, lutem. Ka korrupsion duke të tetëra. S'kemi kohë, me kë është Amerika në këto zgjedhje, lutem. Unë mendoj që Amerika nuk është me Ramën. Unë mendoj që Amerika ka interes që në Shqipëri të ketë... S'është as me Berishën. Mendoj që Amerika ka interes që Shqipëria të ketë stabilitet, dhe Shqipëria nuk mund të ketë stabilitet në qovë se nuk ka një sistem demokratik dhe zgjede të regullat. A është Amerika me Alibien? Alibien doli dhe tha publikisht kemi mbështetjen e partnerëve tanë Amerikanë. Shiko, të njëjtën gjë tha edhe Meta, të njëjtën gjë tha edhe... Meta e ka, sepse Meta ishte në festën, ishte presidenti i Republikës, masi qëfar nuk tha të më qënë të marli me gropa, dëme të gjitha gjërat e mundshme, Meta u pranua për tyre dhe vajti ende presidenti Republikës në festën e 4 korikut. Edhe ishte keynote speaker. Edhe në 14 e francezët ishte foli bashkë në ambasadore. Atere janë të interesuar Amerikanat që në Shqipëri të vi një klas ere politike ose një klas ndryshe nga dinozaurët e vjetër të cilët kanë sënduar... Ore për shpyr, ore më falë, ajo... Dinozaurët i kanë më të vjetër, se i kanë nga 8 vjetër të sa vjetër. Jo, unë e shtrova si pytje, Ambasador, më bëj një koment të kësaj foto, sepse kaluan disa foto. Kaluan një foto e Erion Veliajt me Nancy Pelosi. Nancy Pelosi në kohën kër Erion Veliajt ako ishte kryetare e kuvëndit atje, ose, për të thëmë, ndryshe, e dhomës e përfaqësuesve. Asë Rama nuk e ka takuar. Kongresi Amerikan ka dy dhoma, dhomën e ullët, pra dhoma e përfaqësuesve dhe senatin. Zonja ishte e atill që kishte aftësin që me lëvizet e saj politike të shkaktoten tensionet të mëdha midis Shtetit Bashkuar dhe Kinës. Pse? Sepse për parë se takonte Erion Veliaj, bëri një vizit në Tajvan. Tajvani është një ishull i cili ka pavarësi nga Kina, po nuk është se e një askush përveç ca vëndeve dhe Amerika siguron garancinë e ti që Kina të mos e aneksoj, ishte vëndi ku vajti kundër revolucionin bas Mao Tse-dunit
Çankajshia, gjithë të tjerë, dhe është një ishull i pavarur nga Kina. Dhe ajo vajtë ta vizitonte, po të shkoi numri 2 në hierarkinë amerikane mbas presidentit. Po nuk ka shkuar në kokë vetë, ëh? Jo. Atëre Bideni, atëre historia vërtet është që Xi Jinpingu mori Bideni në telefon dhe i tha, frenoje, dhe Bideni tha, nuk funksionon kështu, tha se është e dyta, tha në hierarkinë politikë, në numri qeverisës dhe un nuk mund ta frenoj atë. Kështu që kjo zonja takoi Rion Velia, pastaj edhe kur e kanë pyetur Rion Velia mbas vizitës çfarë diskutove, tha diskutuam tha për zhvillimin e Tiranës. Po. Çfarë them unë tash? Shiko, unë s'po jap përgjigje se duket sikur jam personale, po un kam një eksperiencë. Mos jam amerikan, ishte në Amerikë, çfarë diskutove tani? Para 5 vjetëve, me që djali im punon me si strategjist kështu, më realizoi një takim, un isha person i thjesht. Okay. S'kisha asnjë lidhje as në politikë, as tjetër, një komentues janë, ndoshta në studion tënd et noi tjetri. Dhe vajta takova kryetarin e komisionit jashtëm të Kongresit Amerikan. U bëri, më priti... Ka qenë dhe Eliot Engel atë, kryetari i komisionit jashtëm, për ca kohë. Jo, ishte më vonë, ky ishte republikan, edhe nga Kalifornia, dhe më priti me shumat, po këto nuk do me thënë që nuk realizohen. Shikop, këtë kryetarin e Kongresit Amerikan, nuk e ka takuar kryeministri shqiptar, shumë vështirë ta takoj. Si e takoj Rion Veliaj? Po tani, nuk po futemi në këto gjëra se si i takoj në si e bëj. Unë kam thënë një teza ime. Po takoj vetëm ato, takoj Chuck Schumerin, që ishte kryetari i shumicës, që është sot është kryetari i shumicës në Senat, kryetari grupi, le ta quajmë, i demokratëve në Senatin Amerikan, që është figurë shumë e rëndësishme demokratëve. Shiko, që lobimi politik i kësaj qeverie shqiptare është shumë agresiv. Dhe kjo ka bazën për mendimin tim, do shta unë e kam personale, te kanabisi politik që është zhvilluar në Shqipëri, dhe fitimet e ti ishin 4.5 miliard dolar. Nuk besoj se ka, më falë, nuk besoj se ka, nuk besoj se ky zotria që ka hedhur 40 miliard ka hedhur ky për politikën e vet të jashme në Europën lindore, të ketë nevojë për lekë të kanabisit dhe gjeramës. Jo, jo, nuk thash për, unë nuk futem mas me këtë si ka siguruar, nuk thash a 7.1 milion metra katror të këtyre kullave që si u dihet emri, do mbeten të tilla me 5.000 euro metri katror, gjitha që dihet që mendimin e kujt forcave krimit të organizuar që po mbysin Tiranën, ky është një realitet politik. Jo, a më pyetën tani? Po, jepi, unë nuk po them këto dhe sa përqindje merr dhe çfarë bëhet, por që këtu nuk ka një disproporcion të protokollit dhe kjo nuk mund të realizohet pa një lobing politik. Unë e thash për atere, ta thjeshtuar. Atëre pyetja që kam unë është, cili është interesi i George Sorosit që ka lobuar politikisht për Edi Ramën dhe i Alex Sorosit, një prej djemve të George Sorosit që me gjasa do të trashëgoj fondacionin e shoqërisë së hapur dhe rrjetet e veta, që të mbështesin Rion Veliajn dhe Edi Ramën në këtë vend. Po shiko, ndërkohë që kanë mbështetur Sali Berishën në vitet 90, shiko, me fondacionin Soros dhe me ata përfaqësues kryesor të tyre, ata kishin me shumë dëshirë, me që Gjorgji, që për mendimin tim ka qenë një burr i mençur, po djali më duket pak aventurier, se është futur edhe në Ballkan. Po djali takohet me Macronin, takohet me Nancy Pelosi, me gjithë, po ti kisha edhe unë. Puna është në atë mosh, dhe me ato pretendime që ka ai, bën gabime, sepse tregon që edhe projektet që ka financuar në Ballkan, sidomos të gjitha janë të cilat vërtet mund të realizojnë një politikë dhe të arrijnë rezultate të caktuara, po e disbalancojnë Ballkanin. Edhe kjo është një tjetër çështje për të diskutuar. Prandaj, atëre unë pyetjen e kam shumë drejt për drejt, duke qenë që këta politikanë shqiptar, Edi Rama, Rion Veliaj, kanë mbështetjen e këtyre njerëzve që janë të fuqishëm dhe janë dhuruesit numër 1 të demokratëve në Shtetet Bashkuara. Po si këta e di sa kanë në Amerikë? Po unë e di. Po sa milioner? E di. Po ka, po kjo është më e bukur. Shiko, këta janë kontributor për demokratët. Po, një sekond. Se po të përgjigjem me fjalët e Donald Trumpit në debatin me Hillary Clintonin, kur tha, kështu tha siç veprova unë për çështën e taksave, ka vepruar dhe George Sorosi, ka vepruar dhe Warren Buffetti, ka vepruar dhe nuk e di këtë dhe plot miq të tjerë, po ata nuk janë të famshëm, tha, kështu që mos ja përmend emrin, tha, që të mos i bëjmë të famshëm. Nga të gjitha donatorët demokrat, George Soros është i vetmi që ka një politikë të jashtme të veten dhe ndikim te politika e jashtme. Vetë përmendë zotrote kur erdhën në emision, një fakt dalë në shtypin amerikan që Alexi, djali vet,
ka hyrë në një periudhë shumë ndërkohë të shkurtër kohore 14 herë në shtëpinë e Bardh, një periudhë shumë të shkurtër. Edhe Fox News-i. Po, u bë diskutim një ditë gjysmë. Po, eksakt, po. Pra për të treguar influencën që edhe ky djali që ty juve ju duket jo shumë si babai, ka influencë administrata amerikane. Duke qenë që këta jo mua, por është pa rregull se ambasador, dëgjoj pyetjen. Pronari i madh, krye miliarderi i botës, tha nuk jam ftuar unë një herë që i dhash atë si përfaqen aerore të funksionoj në kohën e krizës Ukraina, atë që i ka dhënë ai. E pra, po, komplet okay. Sistemin satelitor që të ndërlidhje së këtij, edhe nuk është tuar. Bukur që atë okay, i dashur, që ambasador, bukur që ma tregove. Atë ja them një detaj tjetër për Elon Muskun. Sa herë që Joe Bideni përmend makinat elektrike, përmend si pioner të makinave elektrike General Motorsin dhe Fordin, ndërkohë që të gjithë e dinë që pioneri makinave elektrike është Elon Musku. Po Elon Musku është rreshtuar sot, Tesla është rreshtuar sot djathas dhe ka këtë feud me presidentin Biden. Tani pyetja që kam unë është, këta zotrinë që janë në Shqipëri, Edi Rama, Erion Velia dhe klasa politike që është me ta, mos janë me fat që kanë kapur demin për Ibrirësh dhe kanë kapur donatorin numër 1 të demokratëve atje? Që ka influencë shpinë e Bardh, dhe, dhe në këtë kuptim Amerika është me Partinë Socialiste dhe me Sali Berishën që është pallin në grata? Ata mund t'i, jo, mund t'i jenë përkohësisht, por Rama është i keqi vetë vetës. Shiko, një sharlatan i cili iqet me politikat e ti servile që ti të duket sikur është perëndimor, por në fakt interesat e ti janë të lidhura nga lindja. Dhe këtu është çështja që në çdo moment që Amerika do të kërkojë ndarjen, sidomos tani në polarizimin e gjithë botës dhe futjen e Kinës dhe të Rusisë dhe ndarjen dhe rritjen e zonave tyre të interesës, do ta shikojnë se çfarë përfaqëson në Rama. Rama nuk mund ta pranojë një njerëz i korruptuar i cili të ketë mundësi të bëjë transparencë dhe llogaridhënie përpara popullit shqiptar. Nuk e pranon perëndimin në Rama. Vetëm me retorik. Ai edhe hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian do ta shtyjë në kalendrat greke. Unë e kam thënë, le të jetë tu e incizuar, ai do të bëj planin e Vučićit të rikthej politikat e Titos, të jenë të paprekshëm në pushtetin e tyre dhe të kenë një politik të barazlarguar nga gjithë të tjerët. Nuk do të mendon të përjetshëm Ramën, po ai me atë se s'ka futi. E kemi mbyllur, kështu që nga një fjali, ju lutem ta fillojmë me ambasador. Ambasador Liçka, me kë është Amerika në këtë zgjedhje? Se nuk ka asnjë detyrim më diplomatik, domethënë devoir de réserve ka kaluar. Me standardet. Me standardet. Me nivelin e vetvetes, ai është ambasador, vetët personalitet. Kur ambasadoria Yuri Kim thot, është një gjë e gabuar, është e gabuar në mendimin objektiv dhe të mirëmenduar të Shtetit Bashkuar të Amerikës, persona të cilët janë të përcaktuar nuk duhet të jenë përfaqësues të popullit shqiptar. Populli shqiptar meriton më shumë dhe kërkon më mirë. Me këtë ka të bëjë demokracia, me këtë ka të bëjë dhe reforma në drejtësi. Parantezë, Sali Berisha në një intervistë javën që kaloi tha, zonja e ka kërkuar SPAK-u të më arrestoj. Zonja vet ka përmendur reformën e drejtësi. Dhe mendoj se kur ke njerëz të përcaktuar nga Shteti i Bashkuar të Amerikës për korrupsion, domethënë se ku këta individ pretendojnë që do të largojnë korrupsionin, është njësoj si zjarrvënësi i fshatit që premton se do të shuhet gjitha zjarret, madje jo vetëm me kaq, por kërkon edhe gjitha shkrepset që mund gjej nga gjithë fshatarët e tjerë. Është e thjesht, është thjesht e gabuar, dy herë e gabuar. Dhe mendoj se qytetarët e zakonshëm shqiptar janë të zgjuar dhe dinë se kjo nuk ka logjik. Për këtë intervistë, Sali Berisha ka thënë do të konsultoj ligjet për të parë nëse është ndërhyrje në një proces zgjedhor. Kështu që ambasador, me këto po, dakord, po, kështu politikisht, me kë është? Shiko nga jërë, ose po e them kështu si parantezë, realiteti shqiptar është shumë më i coptuar, më kompleks, më i fragmentuar, se sa parimet stereotipe në blok të institucioneve ndërkombëtare ndaj Shqipërisë, një element dhe një qasje që mund të interpretoj indirekt atë thënie, dhe e dyta ka në tregun e njerëzve të fuqishëm që vendimarrës apo opinion bërës, ka të bëj shumë aftësia e asaj që quhet politika psikologjike, se kush është i aftë ti fitoj zemrën për të interpretuar një fakt në mënyrë të ndryshme. Pra, mendimi im nga ose dhe nga përvoja ime diplomatike, ka hapësirë që simpatitë ose emocionet
ose elementet afektive të një përfaqësuesi të ndikojnë në vendimarrje. Profesor, juve që jeni dhe kryetari i Partisë Demokracia Sociale dhe jeni subjekt zgjedhor në këto zgjedhje, me kë jeni më afër, me Edi Ramën, që në fakt nuk deshja një asnjë të majtë dhe deshte të mbeste i vetëm në spektrin politik të së majtës, apo me të gjithë opozitën e majtë dhe të djathë që janë kundër Edi Ramës? Edhe të duash të jesh nga pikpamja institucionale me dikë, ky kodë zgjedhore që kemi nuk ta jep mundësin që të jesh në aleancë. Kështu që jemi me vetë vetën dhe me shqiptarët të cilëve u drejtojmë. Në sa bashkim e një pjesë? Në të nga besojnë. Në Tiranë e bashkim e një pjesë? Kandiduar në 53 bashki. Në 53 nga 61 është? Po, një super shifër për partin tuaj. Pyetja që unë kam është, në këto 53 bashki... Jemi partia e katërt, subjekti i katërt elektoral. Për nga shtrirja. Linë pyetja, në këto 53 bashki, do votoni për kandidatët që dalin nga partia, nga koalicioni i Zotit Nesho, ku është dhe Zotit Nesho, apo do votoni për socialistët? Apo do votoni për njeriun pavarësisht ngjyrës? Ne, porosia që kemi dhënë, sigurisht ne nuk diktojmë tek vullneti i njerëzve. Ne jemi të interesuar për të përfaqësuar në këshillat bashkiak, a ishë objektivi kryesori joni, për të marrë sa më shumë antarë në këshillat bashkiak, dhe pikërisht mbi këtë bazë do të punojmë. Pastaj e kemi lënë të lirë njerëzit të votojnë si pas preferencave që kanë për kryetarët e bashkive. Përsa i përket çështjet për cilën pyete edhe zotin Aliçka, unë do t'ju them që për çështjen me kë dhe si janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës sot në Shqipëri. Në analizën time, në shtabet politiko-strategjike amerikane, ka dy nivele vendimarje. E para është niveli i vendimarjes strategjike që përcakton ku është interesi amerikan, ku përfaqësohet dhe nga kush përfaqësohet më mirë, qoftë edhe në Shqipëri. Okay. Ndërsa e dyta, niveli i dytë është shfaqja politike publike. Duhet ta bëjmë shumë të qartë të dallim. Amerikanët, qoftë ato shtabet strategjike atje, nuk do vinë të shpallin publikisht hapur cili është interesi tyre strategjik, thelbësor, interesi tyre real në Shqipëri. Nuk e thonë. Absolutisht nuk e thonë. Kjo që tha kjo zënja që është? Dhe thonë nivelin e dytë publik që është politikë. U mirë, ka më falë, ka një gjë. Jo, dakord, ka një gjë. Unë si shqiptar, që i kam sytë nga Amerika, dhe themu, unë zdi që shke në zemë, unë gjykoj nga aktet, unë sho aktin publik të zonjës që bërë të lëtë të kjerate. Ja, po të themu, unë mund të kem gabim, edhe mund dikusht më pare gjykoj për anësi blokiste politike. Jo, që dishtë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës aktualisht në Shqipëri, midis dytë këqijave, zgjedhin të keqen më të vogël. Pra Edi Ramën dhe jo Sali Berishën? Unë besoj se po. Okej. Pra, po. Unë mendoj që Amerika është me atë që fiton, sepse në Shqipëri nuk ka asnjë parti anti-amerikane, pra janë gjithë pro-amerikan, që për Amerikën atë që do zgjidhi populli shqiptar, që të fitoj, me atë do jetë. Unë kam përshtyme që profesori ka drejt, nga faktet publike dhe jo nga që kanë zemër, nga që ka deklaruar Escobari, që është një nga 121 zyrtarët e ati nivelli, po që atë kanë nëtë meret me nëse nuk jemi qëndra e botës, dhe nga kjo që tha ambasadorja dhe profesori kishtë drejt, unë kam përshtyme që profesorësit Amerikës që meren sot në Shqiprin, po e thonë qartë, jo me Sali Berishën, me këdo tjetër që është e ardhme, po jo me Sali Berishën. Kjo është fakt, tani, pytja e fundit që kam për juve inderuar, po shumë shkurt, qëfar bët juve në Amerikë, gjatë ditëve të fundit që ishë, për ta ndryshuar, zoti Escobar, gojte liga më thanë që juve keni bërë një lobim të fuqishëm për ta kapur demin për brirës në Washington, ku ishit. Sepse djali juaj, të cilin ne kishim një intervjis për para disa ditësh, ka ca njerës
të mirë vendosur, në, ka qenë në stafin e Hillary Clinton i taj vetë, është CEO i Harry X-it, pra drejtori madhe i një kompanie sondajës që bën sondaje për Wall Streetin, për gjitha forcat politike tjera, dhe ne kishim një analist të shkryqyr. Tani, me njojet e djalit tuaj dhe faktin që ju vetë keni ca njoje, mua më tha që diçka keni bërë, po tani, donit na e thoni, apo së? E numërove gabim, se do me thënë, djali është produkti babajt, do me thënë, me isit e babajt i vazhdojnë djali, kjo e para, e dyta, unë përfajsoj një parti politike dhe mendoj që Partia e Lirisë ka një reputacion dhe ke frikë se do t'ju akuzojnë pastaj që keni bërë lobim, do vazhdojnë në vazhdën e lobimeve të Ilir Metës në Amerikë. Meta, i cili ka një figurë, dhe kjo e tregoi dhe vizita dhe konfidencialiteti i Zotit Escobar, kur vajti aty, dhe bile i premtoj do t'akojme shumë shpejt, kjo që tregon që edhe Amerika reflekton dhe shikon, sepse ka... Ka informacionin në shteti që ka informacionin më të madhe dhe di që është një realiteti pa kontestushëm, realiteti që bashkë fitojmë i opozitës shqiptare. Çdo enough is enough, do me thënë çdo gjë është ka një limit, 11 vjetë, si kur më i mirë në botë ishte, do ishte konsumuar. Dhe unë mendoj që ajo që ka thënë një njeri mençur si që është Fatos Lubonja që ka ardhur koha që Shqipëria të pranoj edhe atë ndryshimin e elitave politike, sikur edhe mos janë më të mira, por të ndryshoj këtë që nga dita në ditë është kthyer në një regjim politik për të keqen e Shqipërisë. Prandaj, jam dakord me profesorin Alibanin që thotë, Amerika s'ka nevojë dhe këtë ma kanë thënë në shpinë e bardhë mua, kur bëja lobbying për të mbajtur Nano në pushtet dhe më thanë, shiko, ne nuk duam njerëz tha se janë të gjitha shtetet duke përfshirë dhe Francën, luten të kenë marrëdhënie me Amerikën. Nuk jemi ne që kërkojmë dhe bëjmë projekte politike për zgjedhur një pak ose si. Sepse kushdo që të vi, kushdo që të vi, do na pranojnë neve, nuk ka, do bëj të dhirë. E dia këtë histori ma ka treguar prej kohësh. Më than, pse lutesh se... Pse, një sekundë, më falë, se nuk tregove detajnë, ti i the, nano në keni pro-amerikane, keni kështu e keni ashtu, e tjera tjera. Edhe ishte vërtet. Po, dakord, dhe ata than, ore, kushdo që të vi, pro-amerikane, se në na vindën e lutin. Edhe Franca, kërkon të vinë, nuk e masë. Unë ju falenderoj shumë gjithë. Ajo që unë besoj kemë ka kuptuar gjithë publiku shqiptar, po sidomos klasa politike, është rrath par njerë se nga vitet 90, edhe deri sot klasa politike shqiptare është mjaftushëm emancipuar, që nga ato vite, kur vinte një nga 600 sa kishte në atëko, 700 e kusur, ka vajtur sot deputet Parlamentit Europian, që quhet Doris Pak, dhe bënte lëmsh gjithë klasën politike, klasa politike sot shqiptare është emancipuar mjaftushëm, që jo nga Doris Paku, apo si vlezrit e vetë, po as nga Charles Micheli dhe Ursula von der Leyen, të kenë një lloj distance një politike e tjere tjere. Këtë po të regojnë disa figura politike në vend, si Sali Berisha, në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por, unë ndaj qëndrimin e profesor Milos, që të pak në ata profesuesi që sot meren me Shqiprin, janë qartazi kundër Zotit Berisha. Do t'i pengoj kjo, qytetarët shqiptarë të votojnë koalicionin që drejtohet nga Zotit Berisha dhe Zotit Meta, këtë mbetet për të parë në datë 14. Pra zi dhe 14 majt, me këtë shëba, qartazi jo me Sali Berishën, se e kanë thënë publikisht. E vërtet është që ne jetojmë sot në Shtetet e Bashkuara dhe kudo në botë, po sidomos në Shtetet e Bashkuara, në një shoqëri plutokratësh, që vjen nga greqishtja plutos pasuri dhe kratos pushtet, ku njerëzit e pasur si George Soros, por edhe të tjerë, dhe ai që ka filluar të merret rëndësishëm me politikë është edhe Elon Musk, po ndikojnë politikat atje jo vetëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe për qasjen globale që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë. Kështu që kjo shpjegon deri diku edhe për mendimin tim mbështetjen që klasa politike socialiste të majtët kanë sot për sot në Shqipëri, sepse kanë një aleat të madh që për fat keq Sali Berisha nuk e ka, e kishte në vitet 90 nuk e ka. Kështu që të mbetim dhe të shohim se çfarë do të ndodhë në vazhdim. Ju falenderoj të gjithëve që ishim bashkë, do ta filloja me profesor Pascal Milon, i cili ka nxjerr këtë libër, që është diplomacia e marrëdhënieve shqiptare-amerikane me rastin e 100 vjetorit vendosjes marrëdhënieve. E vërteta është që ne gjithë duam Amerikën dhe duam shumë dhe kemi domethënë ideal për faktin që është një demokraci në radhë parë për vetën e vet. Do doja të falenderoja një frankofon si Lita Liçka, ish ambasadori i Shqipërisë në Francë, Agim Neshën dhe Nerita Nalibalin. Shumë faleminderit gjithëve që ishim bashkë. Lok vjen sërish nesër, deri atëherë bashkëmirupafshim.